Mirëmbrëma të gjithëve. Sërish do të flasim për zhvillimet më të fundit në veri të Kosovës, si dhe gjithë peripecit diplomatike dhe politike që e kanë shoqëruar procesin e shtensionimit të situatës në katër komunat me shumicë serbe në veri të vendit. Pritet një ndërmjetësim ndërkombëtar nga të dërguarit amerikani Escobar dhe ai i Slovaku, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, Lajçak. Ndodhe në zyrën e kurtit, ku, si pas të gjitha gjasave, pritet të përgatisin modalitetet e një takimi të ardhshëm mes kurtit dhe Vučićit. Po përse arritëm në këtë pik, dhe si dilet, dhe nëse do ketë në një zgjidhje, kam një panel me disa tëftuar. Në lidhje të drejt për drejt nga Prishtina, kam shefin e opozitës, kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Memli Krasniqi. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma, falenderit pranua të ftesën. Mirëmbrëma, i falenderit juve për ftesën. Ndërkohë në studio kam deputetin e Parlamentit të Kosovës, zotin Aki Abazi. Zoti Abazi, mirëmbrëma, falenderit pranua të ftesën. Po në studio është eksperti i njohur i çështjeve të sigurisë si dhe marrëdhënieve me zëvëndeve të Balkanit, zoti Ilir Kula. Zoti Kula, mirëmbrëma, falenderit për në ftesën. Ndërkohë, po nga Prishtina, në lidhje me Skype, është profesori Nexhmedin Spaiu. Zoti Spaiu, mirëmbrëma, falenderit për në ftesën. Mirëmbrëma. Si dhe avokati i njohur Tom Gashi. Zoti Gashi, mirëmbrëma, falenderit për në ftesën. E nisim me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Memli Krasniqi. Përse arritëm në këtë pik të tensionuar të situatës në veri të Kosovës dhe në një tension që gati ishte në prag lufte? Në fakt, nuk është diçka e re në trajtorën e veprimit politik të kryeministit Kurti. Kjo nuk është kriza e parë, e unë nuk besoj që është as e fundit që shkaktohet nga veprimet e tij, të cilat rëndom janë befasuese jo vetëm për klasën politike në Kosovë, por edhe për partnerët ndërkombëtar. Andaj të gjitha veprimet të cilat sollen këtë situatë ishin veprime unilaterale, të pa koordinuara, të pa konsultuara. Beles në këtë rast mund themi që ishin në kundërshtim me gjitha diskutimet që zoti Kurti si kryeministër kishte edhe me partnerët ndërkombëtar. Sipas pas marrëveshjes që ai pranoi njëherë në Bruxelles e më pas edhe aneksin e saj në U. Pra, kishim një proces gjedhor që edhe ashtu si rrjedhoi edhe si pasoj e veprimeve të gabuara të kryeministrit në nëntorin e vitit kaluar, kur ai fillimisht nuk pranoi kërkesën amerikane për shtyrjen 10 mujore të zbatimit të vendimit për targat e makinave, të cilin me gjithat më vone të rhoqi, për vetëm pasi që shkaktoj dëmet të cilat e ndës parim të riparojmë në procesin jo vetë të dialog në përgjithsi, për të situatës e siguris në veri në Vezvanti. Zgjedit të duhet në bashin kuptimin kushtetus në fund vitit kalua, ato pas trysnis u shtyen me propozimin e presidentës Osmani dhe pranimin e kryeministit Kurti, u caktua një datë për fundin e prillit, e cila nuk ishte ndonjë bazë arsyeshmërie ligjore apo kushtetuese, por gjithmonë duke tentuar që të mbaheshin pas një marrëveshje mes Kurtit dhe Vučić, edhe pse kjo marrëveshje u arrit, edhe pse kishte kërkesë që të shtyhej afati regjistrimit të partive pjesëmarrëse, duke aluduar tek lista serbe, kjo nuk ndodhi dhe zgjedhjet u mbajtën në dy komuna, fituan kandidatet e Partisë Demokratike të Kosovës në dy të tjera të lëvizjeve vendosje. Dhe pas shumë diskutimeve edhe për atë se ku do mbahej betimi, e që u vendos nga qeveria që të mbahej jo në zyrat komunale, por në zyrat alternative, të premten e fundit jo për të kaluarën, pra tashmë ma shumë se 10 ditë më parë, në një situatë krejtësisht papritur, qeveria ndërmori veprimet që ndërmori dhe pastaj hym në krizën në cilën hym, e nga e cila tashmë kemi një situatë për cilën veprimet e institucioneve të Kosovës nuk dihen se cila do të jenë për dalun nga ajo. Po erdhëm në këtë krizë të re, pas krizave të verës kaluar, të vjeshtës kaluar, të shkurtit të këtij viti,
Sepse modus operandi apo mënyra e veprimit të kryeministit të Kosovës është vetëm shkaktimi i krizave, sepse është mënyra vetëm që ai ditë po përse po shkakton krizë? Ai dohon po përpiqet të zbatoj vendimin e zgjedhjeve të cilat dohon u nxitën nga ndërkombëtarët, u përshëndetën nga ndërkombëtarët. Zgjedhjet u nxitën nga gabimet dhe veprimet e kryeministrit. Ato normalisht që ishin legale dhe të vlefshme, për këtë arsye nuk ishte se si ndryshe të dilin kundër tyre, por deklarimet qysh nga fillimi kanë qenë mjaft qarta nga gjithë partnerët ndërkombëtarë që veprimet dhe mënyra e funksionimit të zgjedhurve të rinj, në këtë rast kryetarëve të komunave, por edhe në dy raste edhe të asambleve të reja komunale, do të bëhej nga zyrat alternative. Tani dua të sqaroj një gjë. Kërkesa për të shkuar në zyrat komunale është e drejtë, është ligjore, është legjitime. Si e tillë, unë besoj që është dëshmuar që mund zbatohet përkundër që me forca policore. Por dëmi e cili u shkaktua më pas se që si ishte i pritshëm nga ana e qeverisë dhe kryeministit që i mori këto veprime pa i konsultuar dhe me askënd dhe në befasi të plot, solli në situatë ku kostoja e këtij veprimi ishte jo vetëm dëmi, por pothuajse shkatërrimi total i raporteve tona me partnerët strategjik Kosovës në radhë parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Andaj kost benefiti i këtij veprimi del jashtëzakonisht negativ për Kosovën dhe në një situatë të tillë, unë besoj se një kryeministër i përgjithshëm që para gjithash dëshiron që të vendosim planin e parë interesin e qytetarëve dhe të shtetit që e drejton, pa dyshim që duhet jetë vlerësimi i raportit ndërkombëtar të shtetit të Kosovës nga SBA-t dhe shtetet e Kuintit. Me qenë se kishim një reagim që asnjëherë në historinë tonë nuk e kemi parë më parë, dënime drastike do i quaja deri tek niveli i presidentit Macron të Francës dhe sekretarit të shtetit të SBA-ve Blinken, pa i përmendur këtu edhe të gjithë të tjerët nën ta, ishte një moment që do duhet reflektonte për gjetur një situatë, për gjetur një zgjidhje e cila do të ruante këto raporte, sepse këto janë raporte ekzistenciale për Kosovën. Dhe ne nuk mund të sillemi me kaq shpërfillje e kaq arrogancë kundër gjithë botës që na ka ndihmuar në secilin etap të historisë tonë, edhe në çlirim, edhe në pavarësim, edhe në zhvillim të shtetit tonë. Ndërkohë don ka pasur shumë polemika, shumë akuza në jetën parlamentare të Kosovës. Kryetari një partie parlamentare, ish kryeministri Harald Dinaj, ka thënë se do paraqes një mocion mos besimi për shkarkimin e kryeministit Kurti. Ju do merrni pjesë në këtë sipërmarrje nëse do ketë një të tillë? Unë mendoj që ideja e mocionit në këtë moment nuk do duhet ngritej fare për arsyeën e thjeshtë se ne kemi të bëjmë me një krizë që si Kosovë tashmë e kemi në mesin tonë. Dhe unë mendoj që çfarë do të kemi tjetër përveç zgjidhjes kësaj situate dhe rikuperimit të raportit ton me aleatët strategjik Kosovës e heq temën, e heq vëmendjen nga tema qendrore. Zoti Kurti ka përgjegjësinë me qeverisë vend. Ne nuk duhet t'ia lehtësojmë në arsyetim nesër zotit Kurti që të mos më lanë të punojnë. Zoti Kurti duhet vetë merr përgjegjësitë për veprimet e tij të gabuara dhe është qytetari i Kosovës ai që më pas e merr vendimin se si ka punuar apo si ka vepruar. Në këtë moment kërkesa ynë është që të ruhet pozicioni i Kosovës karshi partnerëve të saj ndërkombëtar, të ruhet legaliteti i të zgjedhurve në katër komunat veriore dhe të gjendet një rrugë e cila vërtet na nxjerr nga kjo situatë tërësisht e panevojshme e krizës, e cila në njërën anë mund të interpretohet edhe si një situatë ku zoti kryeministër gjithmonë duke mos pasur asnjë sukses në asnjë nga fushat e rëndësishme për jetën e përditshme të qytetarëve dhe familjeve të Kosovës, qoftë në mirëqenien e tyre, në zhvillimin ekonomik, në shëndetësi, në arsim e kështu me radhë, ai krijon këto kriza për të hequr vëmendjen realisht nga preokupimet reale. Zoti Krasniqi, do ndërkombëtarët kanë paraqitur një, le të themi, një agjend të hapave që duhet ndërmerren. Dhe hapi i parë është dorëheqja e katër
kryetarëve të bashkive, për të cilat edhe vetë kryeministri thotë dohën që kanë legalitet, po jo legitimitet. Pra janë kryetarë me këtë vogël. Tani, këta janë 2 nga 4 janë të PDK-s. Ju jeni të gatshëm t'i tërhiqni ata, sepse pa u tërdhën ata dorëheqje, gjithçka dohën gjirojnë bosh dohën, qofse dohën ata nuk japin dorëheqjen, që t'i hapin rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Kjo nuk është aktualisht një kërkesë për cilën është diskutuar zyrtarisht. Kërkesa vetme e faktorit ndërkombëtar është kërkesa e cila është zbërë publike përmes përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian, zotit Josep Borrell, i cili ka paraqitur edhe në emër të shteteve të Kuindit ato kërkesa të cilat ndërlidhen me veprime të caktuara, mes cilave tërheqjen e forcave të policisë speciale nga ndërtesat e 4 komunave, në fakt 3, sepse në ndërtesën e Mitrovicës Veriut nuk është bërë asnjëherë tentativë që të dërgohet kryetari i zgjedhur. Pastaj është hapja rrugës për zgjedhje të reja, është angazhimi i qeverisë për të bërë asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe garantimi pjesëmarrjes së komunitetit serb në zgjedhje. Pra këto janë të vetmet kërkesa zyrtare aktualisht, cilat unë besoj që tashmë edhe formalisht janë thënë kryeministit Kurti dhe unë besoj që nesër do të bënë qarta në takime. Ju keni kontakte me ndërkombëtarët, me ambasadorin Hovenier, me Donesko, me Skobarin edhe me Lajçakun do takoheni? Çfarë ju kanë thënë ndërkombëtarët, çfarë ju kanë kërkuar? Unë ju thash, nuk ka kërkesë për çështjen e ndërheqjeve. Tani unë me partnerët ndërkombëtar të Shteteve Bashkuara të Amerikës në veçantë kam pasur komunikim vazhdueshëm. Një takim gjatë edhe të premten me ambasadorin Hovenier, kam qenë komunikim edhe me ndërmjetësit, nesër do kemi një takim me ta, me qenë se, si shtatë, 2 nga kryetarët janë nga rathë e PDK-s dhe për mandatet e tyre, kryeministri e as presidenta nuk kanë as... Nëse ja u kërkojnë dorëheqjen e tyre, ju do jepni dakordsin? Nuk mund të jap një përgjigje hipotetike për një përgjigje për një pyetje të tillë sot, sepse mundësia e zgjedhjeve të jashtëzakonshme nuk është vetëm dorëheqje, është po ashtu dhe një peticion prej 20%, së paku 20% të qytetarëve që janë në listën votuese dhe pastaj një votim i suksesshëm me mbi 50% të atyre që janë në listën votuese. Pra, në kuptimin teorik ekziston edhe një opcion tjetër. Andaj, unë nuk mund të parashikoj sot me qenë se deri më tash në gjitha komunikimet që kam pasur nga unë nuk është kërkuar diçka e tillë. Të falenderoj shumë, zoti Krasniqi, dhe në qofë se gjykoni për të rikthyer, do në qofë se me ndoni mund të kthenit në transmitim kur të doni. Gjithë se si ju falenderoj. Ju falenderoj shumë. Zoti Abazi, përse u arrit deri në këtë pikë? Mendoj në rrjedhën e Veriut, që nga pas lufta, kjo është një përfundim logjik me gabimet e palës kosovare. Në të kaluarën, Veriu është përdorë si monedh kusuritje ndërmjet klasës politike të atëhershme, sepse në 99-ën ka qenë gjëja më e lehtë e mundshme që ushtria shërimtare e Kosovës dhe shqiptarët, përmbrenda një disfate të ushtrisë sërbe, të shkohej deri tek kufiri në cilën njihej Kosova dhe më vonë u njoh si shteti pavarur. Mirë po, për shkak të marrëveshjeve që janë bërë, kryesisht nga Thaçi, Veriu u bë pjesa e një kusuritjeje dhe koncentrimit të kriminalëve sërb nga gjithë. Ndoshta mos nuk e pengonin trupat e KFOR-it që ishin trupat franceze, dhe ndoshta fati Veriu të zhvendosur diku në bizedimet Albright Kushner. Tani këto ndoshta mund të jenë po ashtu teori të një marrëveshje edhe për PEJ-n, kur u tentua që nga KFOR-i italian të vendose një ndarje në PEJ, një mbrojtje e hekur edhe për Brezovicën në anën tjetër, nëse ju kujtohet Kosova ka qenë ndarë. Jo, për PEJ-n e kam fare të qartë. Në enklavat, po unë kam jetuar aty, sigurisht që ndajmë kujtesën e njëjtë performancë se si u depërtua duke mos bërë kompromise me resurset vitale, sepse në fund fundit kemi të bëjmë me një betejë e cila përveç se siguron prezencën e një elementi politik të mbështjellur përmbrenda aspektit etnik serb në veri, mbi të gjitha ka të bëjë me kushtëzimin e përdorimit të resurseve natyrore. Pra, të konkludojmë për këtë pikë.
Në Pej, komandanti i UÇK-s për rafshin e Dukagjinit, Haradinaj, do unë e kishe situatën nën kontrol, ndërsa ata që ishin përgjegjës për Mitrovicën, do unë... Jo, ka një filmim, kur zoti tha që zbret në Tekura. Është më pas, është... Jo. Është më pas, pas i kishin... Zoti tha që kishte shkuar atje dhe pengonte hyrjen e infermierve. Edhe të... Punoj zë citalit, edhe të ushtarve të UÇK-s që ishin në atë pjesë. Por sigurisht që historia e Veriut nuk ka lindur sot. Gabimet kanë ndryshuar në trajtë dhe në formë, por arritëm këtu duke mos pas një strategji të qartë se si do vendoset Veriu në sovranitetin e plotë të Kosovës, dhe u krijua momentumi, sepse Serbia përdori 23 vite për përforcuar pozicionin e saj në geopolitikën rajonale, së paku, të mos themi që nëpërmjet Rusisë po ndikon edhe te akterët global të geopolitikës, për të ardhur në momentin kur Kosova, që përdor instrumentet e saj shtetërore për të vendosur demokracinë dhe kushtetueshmërinë në atë pjesë të territorit, të gjykohet më shumë se sa Serbia që dërgon aty kriminalët e luftës. Ja, se në kemi dikë nga Mitrovica. Njohsin më të mirë të terrenit në Mitrovicë. Do ta rimeni sërish fjalën, kemi gjithë kohën e mundshme. Zoti Spahiu, donë përse u patë sukses në Dukagjin, në Pej, saktësisht, dhe jo në Mitrovicë, ku ju banoni? Po kjo varet nga shumë faktorë. E para nga komandantët lokal të që ulfaqen luftën, dhe më dhënë që nuk ishin aq të vëdishëm për se çfarë e pretë Kosovën e të ardhmen. E dyta, mund tjetë edhe për shkak të rezistencës më të madhe që vetë forcat serbe kanë bërë në këtë pjesë, sepse është pjesa më rëndësishme për ta, domethënë për ta mbajtur Kosovën në peng. Dhe e treta, mund tjetë edhe vetë fakti që këtu ishte këfori francez, i cili në atë kohë, domethënë, kishte pavarësisht se Franca ishte në anën e Kosovës. Po ju tha don kishte rezistencë nga serb, nga forcat ushtarake serbe, po çfarë rezistence? Ato don jo vetëm që duhet të braktisnin territorin e Kosovës, por kishte edhe një zonë tampon 10 kilometra larg kufirit të Kosovës. Ishin edhe njerëzit lokal, për shembull. Ah, okay, po. Për shembull këtu forcat paramilitare. Unë mendoj që kur mos ishte të zëm Oliver Ivanović që të organizon të mbrojtjen... Rojët e Urës. Po, rojët e Urës, të mbrojtjen e sërbë në atë ko, dhe më dhënë, tani besoj që nuk do të kishte fare sërbë në Kosovë. Që kjo është një prej faktori. Pastaj faktori është tjetër Franca. Franca edhe pse si shtetë mori pjesë në luftën kundër në bombardimin e Beogradit të tjerë, prapë se prapë kishte komandant lokal, general, dhe më të cilët ishin të frumzuar nga alianca historike sërbo-franceze, dhe ata vepronin, dhe më edhe në kuadrë të këtyre komandave, e bënin hidet të tyre, që janë një numëri i madhë faktorësh që ndikuan në këtë. Por, pavarësisht kësaj, si do që përfëndoj në 99, kur ishte më seleti, naturisht të bëhet kjo, qëfar për më të regulohet që ishte qeveriut, në këto 24 vitet në VM ka pasur mundësie të shkëllqyshme që të veprohet si duhet. Por, rastet jenë humbur, është veprur e kundër ta e asaj qëfar është... Cilat raste, mund t'jeni më konkret? Urdo? Mund t'jeni më konkret, kur kanë qenë këto oportunitete, këto raste? Oportunitetet të radhës, sigurisht, ka qenë, për shembol, ishte një në gjare vitit 2004, ishte një katastrofë për Kosovën. Dhe më thonë, u lejua që shërbimet sekrete sërbë të organizonin shqiptarët edhe në një kryngritje e cila përfundoj në mënyrë gjast me sërmë dhe sërbë, por që në radhë të parë përfundoj me njërë më tragike përveç shqiptarët, sepse viktimat ishin më shumë shqiptarët.
Pastaj, më rastin shpallës e pavarësis së Kosovës, kur u dash që të shtrijet sovereniteti Kosovës në gjithë pjesë të Kosovës, ngrijet flamuri Kosovës në pikat kufitare. U tentua, për pati dhe policë të vrarë, pati ka një dëshmorë. Jo, Enver Zymberi. Ishin të gjëra të bëra me banesë, në mënyrë jo të përgatitur si duhet të gjitha këto, dhe në fund kemi këte në dy vjetë që nga orë dhe Albin Kurtit në pushtet, pavarësisht se kryetari për PDK-s Memri Krasniqi e akuzoi atë se ai vazhdimisht ka nxjerrë të lashe, por edhe nuk i ka realizuar ashtu siç i ka menduar, edhe çështjen e ndërtimit, edhe çështjen e targëve etj. Po në fund, prapë ai i ka çuar për para. E qartë. Që qëndroni në linjë dhe ndërhyni sa herë ta gjykoni të arsyeshme. Vetëm ta përfundoj. Po, vetëm ta bëram, vetëm ta përfundoj. Përmbylleni idenë, po. Pavarësisht tyre, unë e këtë konsideroj të vetëm në sukses të qeverisë Kurti. Dhe mund dështimet në fushat të tjera janë evidente, por nësaj për këtë veriut, mendoj që është qeveria ma e sukseshme dhe kjo nuk guxon të neglizhohet dhe të gjitha ata të cilët e neglizhojnë këtë punë bëjnë gabim. Kulla, ku kemi gabuar ne shqiptarët në veri të Kosovës? E para njerë duhet parë në kontekstin e kohës, ju e dini që unë jam dushmitarë e tyre ngjarjeve. Po. Serbët ikën nga PEA, unë kam qenë aty kur kanë ikur, për shkak se serbët lokal në PEA dhe grupet paramilitare kishin bërë një batërditje jashtëzakonshme në PEA dhe në Gjakov, nuk mund të qëndronin më. Komandanti italian generali Del Vecchio që më vonë u bë senator, pati rreth 2 orë kohë që të shkonte nga Gjakova në Deçan e pastaj në PEA. Dhe kur vajti serbët lokalt kishin ikur se dinin çka kishin bërë. Ju keni qenë dëshmitar me mua në mos gabojin korrik në 99 si nuk kishte gjë godin të padjegur. S'kishte vend ku të hajë bukë, domethënë, por kështu që masakrat që ishin bërë në Penjë Gjakov nuk kishin bërë në Mitrovicë. E dyta, tërheqja e serbëve nga PEA ishte ndërtim serbisë dhe nuk ishte ndërtim malizik, kurse në Mitrovicë ata kishin serbi nga mbrapa dhe ishte kontinuitet. Pra kishte kontinuitet dhe kishte. Po mirë, në PEA don, po shikoje kishte kontinuitet me Jugosllavinë. Po sigurisht, por jo me malzi, nuk e se kishin ai dëshirë të madhe që të vazhdonin të kishin, se edhe malizik kishte paguar çmimin e asaj historie. Por ku kemi gabuar tek fakti që kemi lënë të krijohet një Transnistria e dytë. Dhe kjo është lënë edhe në kuadër të një mos bashkëpunimi politik mes palëve dhe mos pasjes e një plani strategjik në raport se çfarë do duhet të ishte veriu. Pra, kaluan 2 javë para, dikush thot Thaçi si zotja Abazi, ndërkohë që unë mendoj që jo, dikush thot Kushneri, dikush thot dikush tjetër, por fakti është që veriu ka ngelur gjithmonë një lloj Transnistrie në Ballkan me prezencën gjithmonë e më shumë dhe gjithmonë e më tepër të Serbisë dhe të organeve serbisë, pavarësisht se si ka ndryruar pushtetin serbi, në raport me veriun e Kosovës ka qenë i një trajqëm, dhe është përdorur gjithmonë projekti që të mbajmë një Serbi të vogël brenda Kosovës, më njërë që mos të lejmë Kosovën që të bëhet shtetë. Këtu jemi edhe sot e kësaj dite. Tani, se kush ka më shumë përgjësi, e shkuara, apo e soshmja, kjo është një gjithë që ne do t'ja lëmë historianëve. Ajo që duhet shohim është ku jemi sot. Sot jemi përball faktit që nga viti 2010, kur ka dalë vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe është dhënë e drejta për të njohur shtetit Kosovës, sa herë Kosova është ulur në bisedime me Serbin, pavarësisht qeverisë që ka qenë në Prishtinë, ka humbur gjithmonë diçka në tavolinë. Pra procesi që kishte nisur me demonstratat e 8-1-shit deri në 2009, pra për të larguar Serbinë nga Kosova, nga 2010 e këtej, dal nga dal, kemi pas gjithmonë një Serbi që vjen dhe futet nga dal në Kosovë. Dhe unë mendoj që gjëja duhet parë tek loja e madhe. Ku jemi sot? Ja, këtu për balë kemi izëvën kryeministrin e Kosovës që ka drejtuar dhe negociata drejt për drejta. Sot jemi për balë faktit që kemi një marveshje të madhe kornisë Serbi-Kosovë, e cila nuk është nëshkruar kur nga Serbia, që nuk u nëshkruar dhe Rambujeja. Pastaj kemi një marveshje, brënda kësaj marveshjes kornisë në Bruxelles, e cila gjithashtu nuk është nëshkruar kur nga Serbia. Dhe pastaj kemi dhe aneksin e fundit të orit,
e cila gjithashtu nuk është nënshkruar nga Serbia dhe mos gaboj Vučići para një dyjave tha s'kemi marrveshje fare. Tani çështja është a është e udhës që tashmë klasa politike e Kosovës e gjitha bashk të ulet rreth një tryeze pa pasur nevojë edhe për ndërkombëtarën këtë rast se po diskuton për shtëpinë tënde dhe të vendosi se cila është linja strategjike se si do veprohet në të ardhmen. Se ok, i çove policët dhe tregove muskujt dhe mirë bëre në veritë Kosovës. I futa dhe kryetarët në ato zyra. Por unë kam qenë në kryetar bashkia, në kryetar komune, dhe di që do të thotë, do merresh me ujrat e zeza, do merresh me shpit, me pastrimin e rrugve, me këto gjëra, me që do i bësh me polici? Pra çështja është tani që këtu nuk diskutohet më për fatin e katër zyrave, të katër komunave, apo katër kryetarëve, apo të katër qytetëzave, sepse Veriu nuk ke më flamur të Kosovës, në Veri ke vetëm flamur të Serbisë, vetëm ato dy komuna që janë vënë flamur që ruhen me këfor. Jo, të katërta është flamur i... Po pra po, po është vendosur ruhet me këfor, por rrugëve nuk ke, ke vetëm flamur të Serbisë. Jo, mirë, po them të Kondina. Jo Veriu tani. Çështja është diku tjetër tani. Nuk diskutohet fare për fatin e shqiptarëve të larguar nga Veriu pas 99-s. Është një numër i madh fshatrash edhe njerëzish. Por ajo çfarë është më rëndësishme, çfarë do bëhet? Pra çfarë do jetë Veriu? Cilin format do marrë? Do jetë si Transnistria? Do jetë si ato pjesët e minoriteteve në Bosnjë me ndarje territoriale? Do aplikojë një marrëveshje të tipit të marrëveshjesorit? Do jetë si Lugina e Preshevës? Cilin model do zgjidhim? Ja ta dëgjojmë juristin. Do jetë si minoriteti austriak në Tirolë. Në Tirol, pra në veri të Italisë, pra zgjidhja e madhe cila do jetë. Sot për sot, kjo që dëgjojmë është politikë e brendshme. Sigurisht që Memli bën opozitë sepse është kryetari i opozitës. Zoti Abazi është deputetë dhe ky do ketë zërin e vet politik. Ai tjetri që është ministër në qeveri dhe ai do thotë një gjë tjetër. Por në lojën e madhe ne nuk shohim se cila është rrugdalja. Dhe rrugdalja duhet të jetë sigurisht një marrëveshje definitive dhe e fortë juridike. Kështu siç është me marrëveshje të vogla që sa herë ulesh, ti lëshon diçka në shkëmbim kujtun të një fotografie apo të një busqeshe, do përfundojmë që procesi do vazhdojë siç e do Serbia dal nga dal, që ta mbaj pen Kosovën, që Kosova të mos jetë e qartë. Ja do dëgjojmë zotin Gashi. Duhet të ketë një zgjidhje ligjore, thot Kulla. Cila mund të jetë dhe si arrihet tek ajo? Se gjithë e prekin nga pak, besoj që ajo problemi kryesor dhe pse janë koncentruar sërb në pjesën veriore, është kufiri me Serbin. Dhe në prizmin tim, kjo është logjike edhe pse është tepër shumë e dëmshme për ne, sepse askund tjetër në territorin e Kosovës nuk kemi një pjesë, qoftë veri, qoftë jug, në të gjitha anët e Kosovës, që kemi direkt të lidhje toksore me Serbin. Dhe duke pas parasysh këte, për këtë arsyet është shumë e dëmshme kjo që pëndodhë në Veriun, dhe besoj që gjithë nëse marrë një katrur të madhë të gjithë të thanë të kockat të tyre, krejësisht të vërtet atë fi kemi, e unë besoj që Zotë Abazi e thanë të vërtet të ti për të dëmshme, që Zotë i thasë që këtu ka bërë nga katastrofale sa që ne, asë të 24 vite në po mundëm e përmisu. Unë besoj që ato që janë të frimume, që kemi pa që janë të bukër mbi të njështarë nga pjesa veriore e Kosovës, pjesa që janë në katër komuna, është të rëndemshme dhe përveç të dëbi që parë pjesë, e kemi pasë dhe 12 të vrarë, gjë që u ndryshu praktikisht etnitetet, u ndryshuan një pjesë veriore ku të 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 bënë shmisë. Dhe duke e ditur që lufta ka përfunduar 12 qershor vitit 1999, përvasit e shqiptarë për pjesë të vetore vazhduan edhe pas vitit 1999, dhe vazhduan edhe në vitin 2000. Dërsa sa i përket së zhjithës për fitare, unë besoj që ne duhet të kuem së realitetit të rëtë dhe gjithë lufta është për teritar. Me siguri që nëse i jipen këto këte që ka kërkën Serbia, atëhere Kosova do tjetë shtetë jo funksional dhe është e pa mundur që të paramendohet shteti Kosovës pa ujmanin, pa treqen dhe pa këto resurse kryesore që japi një Kosovë. Ja, regjia është duke na mundësuar me pamjet që janë regjistruar pak mi minuta më parë kur dy negociatorët Escobar dhe Lajçak shkojnë në zyrën
e kryeministrit Albin Kurti. Çfarë pritet nga këto bisedime, zotë Jabazi? Kur tentohen të kontrollohen nëpërmjet marrëveshjeve që bëjnë sens, bazuar në interesat e institucioneve supranacionale, realizohen edhe bien sikur marrëveshje të cilat nuk implementohen në teren. Dhe këtu është pikërisht gabimi i radhës që zoti Kurti ka bërë, duke bërë një marrëveshje në Bruksel me përcaktimin e rregullave të lojës dhe të konfirmuara në OHR, që ka ngrit pritje tek ndërkombëtarët edhe te Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Bruksel se kjo gjë mund të implementohet pa çka që secili në Kosovë e di, që është mungon vullneti bazik politik në anën e Serbisë për ta bërë një gjë të tillë dhe në anën tjetër është shije e hidhur, po themi deri në disfunksionalitet të Republikës nëse pranohet asociacioni dhe instrumenti politik serb në pikën 7 marrëveshjes. Do thotë këto që i shohim këtu janë tentime për të realizuar e shtyr para marrëveshje të cilat janë të pa implementueshme në teren dhe mendoj që të gjithë e dinë. Përse janë të pa implementueshme? Sepse nuk janë të bazuara në realitetin e në cilën ndodhet edhe veriu, por edhe marrëdhënia shqiptaro-serbe në kontekstin e gjerë. Do thotë fakti që ne kemi një vetëqeverisje ju jo tani nëse flasim se çfarë mund të realizohet ajo diçka tjetër. Kundrejt njohjes së sovranitetit të shtetit të Kosovës në atë. Serbia nuk angazhohet për njohjen. Edhe ideja tjetër që kjo është ofruar përmbrenda pakos zatisorit. Vetëqeverisja është përmbrenda. Komunat kanë kompetenca, jo vetëm serbe, kompetenca edhe komunat shqiptare. Problemi është se si është shtruar problemi. Pritjet e mia kanë qenë që ne duhet ndrojmë diskursin sepse me ose pa çështja e marrëveshjeve në kohën e Thaçit edhe Isa Mustafës kanë qenë të kushtëzuara nga bagazhi politik me cilin ata kanë udhëhequr. Në cilën do formë që mund të ashtrojmë problemin, mund të kuptojmë tani edhe më mirë kur jemi mbranda parlamentit që ato të kanë qenë të kushtëzuara nga bagazhi historik me cilin kanë ardhur. Por vazhdimi i dialogut, duke mos u angazhuar në formën diplomatike për ta mbindur Washingtonin, Brukselin, Berlinin, Londrën, kjo trajektore e përcaktuar në këto binar që 10 vite nuk ka prodhuar asnjë gjë pozitive, përkundrazi, e ka shpërfaqur Kosovën në dritën e krizës dhe të një konflikti të ngrirë, i ka lejuar Serbisë që të forcojë pozicionet e saj në marrëdhënie ndërkombëtare, është e gabuar dhe do prodhoj pikërisht si konsekuencë. Atë ku është faji Kurtit atëherë? Faji Kurtit ka qenë që nuk është shtruar në nivelin diplomatik në punë intensive në lobim në Washington dhe vende tjera. Është pritur për 2 vite e gjysmë duke shkuar në këtë shuttle diplomacy diskutime në negociata, që është po e njëjta që kanë bërë pushtetet e tjera, duke shpresuar se rezultati do të jetë ndryshe. Sigurisht që do të jetë ndryshe, sepse legaliteti ose kornizimi i procesit nga Cathy Ashton te Mogherini është bartur tek Lajçaku me një dozë tjetër ku Serbia ka përforcuar pozitën e vet. Dhe ne ju kemi nënshtruar rregullave të njëjta të lojës në Bruksel edhe në Ohrid, ndërsa kemi tentuar që të krijojmë një betejë të vogël me njësinë speciale nëpërmjet zgjedhjeve. Tani pyetja fundamentale këtu është, pse zoti Kurti nuk kërkoi që në pjesë të marrëveshjes, edhe në pjesë të planit të ekzekutimit, të futet edhe zgjedhjet në 4 komunat e veriut. Po ju pyes për një gjë. Chris Hill është për herë të dytë shefi i diplomacisë amerikane de facto për Ballkanin. Po. Para 15-20 vjetësh, kur ishte ambasador në Shkup. 99. Kur që në Shkup. Por ka qenë edhe në Rambuje, është njeriu që jo, ka përcjellur Ballkanin. Jo, tani është në Beograd. Po. Cilin ka prioritet në agendën e punës së tij ai? Don normalizimin e marrëdhënieve Shqipëri, më fal, Kosovë, Serbi apo tërheqjen, largimin e Serbisë nga influenca e Kremlinit? Unë kam një definicion krejt tjetër. Qëllimi i Hillit për një rajon të rëndësishëm e kompleksit që është Ballkani Perëndimor, është që ta kthej prej një potencialiteti të luftës, ku aktër të ndryshëm, sidomos Rusia, mund gjej tokë të pleshme për ta sfiduar rëndin demokratik dhe vlera demokratike evropiane, ta mbaj si pjesë integrale të bashkimit evropian, sepse nëse lexoni me kujdes prioritetet e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe marrëdhënie transatlantike, prioriteti i parë për Shtetet e Bashkuara është që Europa të jetë stabile dhe e pacenuar nga interesat
kinezoruse dhe të tjera. Jeni duke folur në kontekstin e një lufte në Ukrainë. Absolutisht, dhe pikrisht, kjo është arsyeja pse ne nuk i shohim, ndonjëherë interpretojmë, çështjet të cilat janë mandat të një interesit politikës jashtme amerikane, sikur ne tentojmë që politika amerikane t'i nënshtrohet dëshirës dhe vullnetit tonë. Përderisa ne nuk kemi kryer, keni parasysh, ambasada e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka 3 vjet. Ambasadori ynë është i lënë në mshirën e veprimit të tij individual. Këto janë të pafalshme si gabime. Ne duhet kishim një ushtri njerëzish në Washington, Bruxelles, në Berlin për të përcaktuar pozicionin e ri që ka rrëshqitur në atë pjesën që zoti Kulla i përmendi me elegancë, që sa herë që jemi ulur në tavolinë, kemi humbur diçka. Pse kemi humbur? Sepse pozicioni i ndërmjetësuesve dhe ndikuesve të procesit ka mbetur i paprekur përderisa ne kemi pritur. Krye negociatori i Kosovës, zoti Bislimi, nuk ka as edhe një vizitë të vetme për 2 vite të gjysmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Kurti ka bërë 2 javë gjysmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me asnjë takim të rëndësishëm për të ndikuar në pozicionimin e Shtetet e Bashkuara në drejtim të dialogut. Tani kemi disa kongresmenë dhe senatorë që ngrisin çështjet, por tani më që pozicioni i Shtetit të Bashkuara është i qartë e i artikuluar. Asociacioni i komunave me shumicë sërbe thuan se është prioriteti kryesor. Tani unë ju them pse nuk do të ketë asgjë prej kësaj pune, sepse Vučić nuk është interesuar për fuqinë politike e jetën e dinitetshme të sërbëve lokal të Kosovës. Ai është interesuar që të bëj subordinimin e Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë dhe Bosnjë-Hercegovinës për të realizuar dominancën geostrategjike dhe ekonomike në Ballkan. Dhe ne në vend se ta sfidojmë këtë koncept, ne merremi me interpretim ideologjik të problemit të veriut. Sikur ata janë ekstremistët e djathtë të paraqitur atje para KFOR-it dhe njësisë speciale. Gabim fundamental, ata janë kriminal që do duhet të ishin në burg nga luftra që kanë shkaktuar në Kroaci, në Bosnjë dhe në Kosovë. Ata janë dhunuesit e 20.000 grave shqiptare gjatë luftës në Kosovë. Ata nuk janë ekstremistë të djathtë, ata nuk janë ideolog. Ata janë kriminal, të cilët bashkësia ndërkombëtare, bashkë me institucionet tona, për 23 vite i kanë lejuar të lirë dhe të fuqizohen ekonomikisht duke vjedhur pasuritë e Kosovës. Radojčić dhe Veselinovic kanë kapital 700 milion euro në Novi Pazar të deklaruara, nga tregtimi i pasurive nëntokësore të Kosovës për 23 vite, që natyrisht i kanë bërë në bashkëpunim me kriminalet që kanë lejuar edhe në pjesën e jugut të Mitrovicës. Tani, zoti Kurti duhet i kthehet premtimit në elektoral. Punë, drejtësi dhe të mos e cenoj sigurinë, sepse mandej këtu paraqitet edhe një gjë tjetër, që për Vučićin është e qartë. Kosova ka 2 sezona të inputeve financiare të rëndësishme për mbijetesën e saj. Ajo është diaspora që vije në verë dhe diaspora që vije në fund të vitit. Dhe ky krijon kriza artificiale për t'i friksuar njerëzit që udhtojnë nëpër territorin e Serbisë, që Kosova të mos përfitojë nga këto inputet të rëndësishme financiare. E qartë. Nexhmedin, je kaq pesimist sa zoti Abazi për këto bisedime dhe për këtë shatëll diplomaci që po vazhdojnë ndërkombëtarët? Jëmë me optimist për shkakun që veprimi që është ndërmarë në veri dhe gjitha veprimet që e ndërmarë kanë levizuar për para qeshtjen drejt verivët. Që kjo ne pa, ajo që ka ndodhë në veri, e afron pazarin i cili duhet bët në favor të Kosovës. Tash, më lejo ta shëroj. Po. Njohja një vendi është drejtë sovrane. A njef Shqipria Tajvanin, apo nuk i njef Shqipria Tajvanin, është drejtë sovrane Shqipëris. Ajo logarit, se si do t'i ketë mardhënjet me Kinën, a ka logarit me prish me Kinën, më lidh me një Tajvanin, apo jo. Pyet dhe ambasadorin Amerikan? Po, kjo është një logarit që duhet t'i bëjt se cili shtetë në vete. Tani, edhe Serbia, njohja e Kosovës një anë e Serbis, mund të bët, në logaritë Serbis, ata bëjnë logaritë e veta. Qëfar, cilit presion
do t'i shmangën. Naturisht, edhe çka do të përfitojnë nga kjo njohje. Na do të kishim dëshirë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian të thojnë Serbisë se mjaft ke përfituar nga Kosova dhe do të duash ta njohësh ose ne të bombarduam sërish Beogradin. Kjo do të ishte dëshira e Kosovarëve. Por, që edhe presidenti Biden, edhe Trump, edhe Macron, edhe Schulz, edhe kancelari Schulz, e kanë thënë që i kanë bërë presion Serbisë, por kanë thënë që Kosova duhet të lëshoj pe akoma. Do më duhet të rrisë nivelin autonomisë së Serbë në Kosovë, në krasuar më atë që është dhënë me Atisarin. Kjo për shkak se klasa politike e Kosovës ka bërë gabim strategji. Atëherë, kur është bërë kompromisi me Atisarin, dhe kur Serbia nuk e ka pranuar këtë, është dashur të realizojë vetëm ato gjëra premisat të cilat kanë qenë për llogaritë të Kosovës, por jo ato që kanë qenë për llogaritë të Serbisë. Për ato që kanë qenë për llogaritë të Serbisë, dashur thuhet se mirë, do presim kur të na njohë Serbia, ne do ta bëjmë decentralizimin, do të i krijojmë komunat me shumicë serbe, do ta bëjmë gjuhën serbe në gjuhë zyrtare në gjithë Kosovën, do të bëjmë por po presim njohjen e Serbisë. Dhe tash na ndryshon na këto elemente do të kishim në pazar. Por këto i kemi bërë thjesht, nga që kemi premtuar me Atisarin, i kemi kryer dhe tash natyrisht kur kanë filluar negociatat në vitin 2019, Serbia ka kërkuar që, po dua më shumë, do më thëmë nga Atisari, ju e keni bërë këtë, por dua që autonomia sërbe të jetë më madhe. Mundësisht e tipit Republika Sërbska. Dhe tani, plani franko-gjerman është një këmbim, do më thëmë, i njohës de facto de jure të Kosovës, në anë e Serbisë për një autonomi më të madhe të Sërbën në Kosovë. Është formuluar ashtu si është formuluar për të lehtësuar punë Vučićit, Albin Kurtit e tjerë, janë shmangur disa formulime, domethënë Vučićit është mundësuar që ta bëjë njohjen e heshtur, jo me notë qeveritare, po përmes hapjes ambasadës së Kosovës në Beograd dhe hapjes së ambasadës serbe në Prishtinë, që është njohje, asgjë tjetër, domethënë përveç se njohje, por shmangja e asaj notës qeveritare në shkrimet të tjera. E gjithë kjo, por ajo çfarë kanë ngjedhur akoma e pa përcaktuar, është cili do të jetë që ky niveli autonomisë më shumë se sa me që serbët kanë me kushtetutën aktuale të Kosovës. Kjo kanë ngjedhur të negocohet dhe dy propozime kemi. Propozimin e Vučićit që të jetë si i autonomia serbe në Bosnjë dhe propozimin e Kurtit që të jetë si autonomia e serbe në Kroaci. Në fakt, autonomia e Serbisë në Kroaci është më vogël se sa vetë autonomia që aktualisht gëzojnë serbët në Kosovë, por si pozicion startues është krejt në rregull. Tani do të kemi një propozim të ndërmjetëm, që do ta bëjë ndërmjetësuesi ndërkombëtar. Por ndërmjetësi ndërkombëtar do ta kenë parasysh gjendjen në terren. Gjendja në terren është ajo e cila e përcakton se çfarë do të jetë ai propozimi i cili do t'i jepet palme në formën merrëm se lërë. Dhe sigurisht që këtu edhe Kurti, edhe Vučić kanë garendur që të përfitojnë pozicion. Kurti, në mund duke i vendosur kryetarët në për këto objektet e komunave dhe duke ngritur për herë të parë flamurin e Kosovës në veri të Kosovës, kurse Vučić duke dërguar njësit të ti elitare të gjendarmerisë dhe të policisë speciale për të luftuar policinë e Kosovës, natyrisht e maskuar në formën e protestuesve tjerë, por ne këtë e dim që ata as nuk bëhet fjalë për ekstremistët djallë, por as për huligan, por bëhet fjalë për njerëz të cilët janë të rreshtuar në formacione shtetënore të Serbisë e që kanë kryer krime lufte, siç e tha Kej Abazi, edhe në Kroaci, edhe në Bosnje, edhe në Kosovë, e që janë në regjur, e që janë ashtë, du më thonë, të trajnuar sa që ata e bënë lëmë forin. Sa që ata i u treguan shumë më të shkatë se sa ushtarë të këforit të cilët ishin me frajnjë dhe dhe të tjerë. Që që tani epilogu i kësaj, si qërë do tjetë, tani për tani flamur i Kosovës akoma valon në verinë.
Sa do të mbetet ai, unë besoj dhe shpresoj që ai do të mbetet për gjithmonë aty, edhe nëse flamuri bie nga Gale Posaviqi, nga Zeçani, ai do të bie edhe në Prishtinë. Po përjetësisht do nuk mund të jenë të ngujuar ata kryetar komunash shqiptar aty. Shiko, nuk është çështja babarama, nuk është çështja që ata kryetar, sepse ata kryetar nuk besoj që do të kenë mandat më shumë se 2-3 muaj. Por çështja është në marrëveshjen eventuale, domethënë të jetë që flamuri i Kosovës nuk mundson të hiqet më nga aty. Edhe nëse hiqet që qeveria Kosovës të ketë të drejtën ti shkarkoj ata kryetar, siç e bën qeveria Serbisë me rastin e Prishtinës. Kryetari i Prishtinës. Jo, në 28 nëntor e fut në burg kur ngërflamurin shqiptar ai. A po, po, sigurisht. Por ata kanë vetëm ngritën flamurin shqiptar në një objekt, edhe ato në një objekt jo zyrtar, në objektin i Këshillit Kombëtar Shqiptar. Jo në kuvendin, jo në godinën e komunës së Prishtinës as Bujanovcit. Aty valon flamuri sërb, unë kam qenë, kam parë me sytë e mi, edhe në Prishtinë në Bujanovc. Dhe atë, as kryetari Prishtinës, as kryetari Bujanovcit, nuk u zënë të heqë aty, nga flamuri sërb. Kjo e një të gjë, do të ndodhë edhe për kryetarët e, do më thënë, në veriu, pas marrëveshjeve eventuale, po më dhe të pritshme në fakt, në mes të Kosovës dhe Serbisë. Sigurisht, kjo do të bëhet në rast se ata do të qëndrojnë deri sa të bëhet marrëveshja, sepse ajo do të jetë gjendje kryer dhe reagimi i ndërkombëtarëve, reagimi i amerikanëve, tjerë ka për qëllim të testojë se sa ku qëndrojnë shoqëria civile, ku qëndrojnë intelektualët, opozita, qeveria, sa i përballojnë presionin. I gjithë kombi është në test, i gjithë kombi është në peshroj, për të vënë një propozim i cili do të flejë, do të pijë ujë, do të rregulloj situatën. Arsyeja pse serbët deri më tani nuk e kanë njohur Kosovën, është thjesht sepse ata besojnë dhe shpresojnë që shqiptarët e Kosovës nuk janë të zotë të ngrenë shtet. Ata besojnë që më rand do të ketë ardhur kur kanë njohur malin e zi që janë, domethënë, me etni serb, por që pretendojnë të jeni kom tjetër dhe një shtet tjetër, se sa ta njohin Kosovën, por ata e kanë ditur që kur Mali e Zi ka vendosur ta shpallë parësinë, ata do të bëjnë shtetin e vetë. Kur Maqedonia ka bërë njëtën gjë, edhe e kanë besuar që Maqedonët do t'jenë gjeni të angrejnë shtetin, pra ndaj u ka njohur. Por, kur Shqiptarët në Kosovë kanë shpallë shtetin e tyre, ata besojnë dhe shpresojnë që një ditë të gjithë aleatët e Kosovës do të heqin dorë nga Kosova, sepse do të shohin që shqiptarët nuk janë të zotë të bëjnë shtetë, sepse nuk kanë cilësi, nuk kanë kulturë që t'i ngrejnë institucionet shtetënore. Dhe na tani kemi një situatë që koni, po luftohet që u ngrit flamuri i Kosovës në veri, në ndërkohë që ligjin mbi simbolet e Kosovës e shkelin të gjithë kryetarët e komunave që nga komuna e Jugore Mitrovicës e deri te Dragoshi, deri te Prizreni. Në të gjitha këto komuna nuk respektohet ligji, i cili thotë që duhet aty të vendoset flamuri i Kosovës dhe flamuri i komunës përkatëse. Në të gjitha këto komuna ke edhe flamurin e Shqipërisë, edhe flamurin e Amerikës, edhe të Evropës, edhe është një rregull, po më thënë, një mishmash. E qartë. Cilët kryetarët me naivitetin e tyre tentojnë të tregojnë një farë lloj patriotizmi, në fakt tregojnë antipatriotizëm, por që e i prishin punë Kosovës që nesër pas nesër, kur do duhet të shkarkohet një kryetar sërb, se ka lëvizur nga aty flamurin e Kosovës, të ketë, mësë ketë arsye, me thonë, po, ju s'pe respektori ligjin veri, si po dëni me respektu, në përmëdej në gjithë Kosovën, si po dëni veç veri me respektu. Se po dërë vishë aty, mu respektu... Në zvendin ja të përfshim në biset dhe Zotin Gashit. Zotin Gashit, ju qëfar prisni nga këto negociata? Do ketë zgjidhje, apo do vazhdoj të mbetet një konflikt i ngrirë dhe me largimin e mbështetjes graduale ndërkombëtare, onë kemi një palestinizim të Kosovës? Zoti Abasi dhe Zoti Kulla i sqaruan shumë mirë pozicionet që Kosova i ka pas
dhe besoj që duhet ta kemi parasysh që ajo që është prish në pjesën veriore, qëllimisht apo rastësisht, dhe që më shumë që kanë prishur thallëhesit tanë që ishin edhe para Albikutit, duhet sqarohet në pika shumë të shkurta. Ajo që është prish për 20 vite, ose pa shme që të përmisot për 2 vite. Dhe me tëj që ajo që famë për po, që ne i shpallëm pavarësi në vitin 2008, pastaj gjykatën ndërkombëtare drejtësisë në Hallë, e betonoj pavarësit tonë nuk shlypsua fuja se pare. Dhe me njëherë, disa muaj ma vonë, fillu në faktikisht u për raporti i pikë martit dhe filluan të ndihet një pjesë e tentit formimit një gjykate ndërkëmëtare që pas të edhan e gjykatë speciale. Dhe që këta që ishin udhëhes në atë kohë do duheshin që të gjithë të japin përgjegje dhe pa marrë parasysh kontributet e tyre të mëhershme, do duhet që ta dënin tepër shtetin se sa pushtetin, sepse momentin kur raporti Dikmarkit doli në pah nga Këshilli i Evropës, se cili prej atyre të apostrofuarve paga shumë e kishte më tepër interesin e tij personal, e kishte interesin që mos të jetë i akuzuar, mos të jetë i gjykuar, se sa që ka mbronte Kosovën, apo themi në dialog me Serbinë ku shkonin fare do të me duar në xhepa. Dhe mendoj që ata që kanë pasë probleme me drejtësi ndërkombëtare nuk do të duheshin të ishin në tavolinë biseda me Vučićin. Dhe për këtë arsye ne, atë që e fituam me luftë, atë që e fituam me shpallin e pavarësisë, atë që e fituam dokumentin kryesor faktikisht ndërkombëtar, që është aktgjykimi i gjykatës ndërkombëtare në Hagë, ne quam se për tokë për ta mbajtur pushtetin. Dhe mendoj që po mos i kishë në ta persona, situata në tri do të shekësisht ndryshe, ndërsa tani për tanë, sidhja është i për te për e fëtirë. Në qartë, ju regjiat, nuk e di, rivendos një lidhjen me Zotin Gashi dhe këthejemi në studio me Kullën. Kulla, donë, të gjithë thonë dohonë që duhet vendosur sovraniteti në veri, mirë po, a ishte momentumi i duhur nëse kemi parasysh këtë moment? E tha kjo për parë. Ja, të mbaroj dhe në fund. Nëse kemi parasysh këtë moment do në kur në Beograd kishte pa fundësish protesta, protestu eshit 10 mijëra, kishin ngritur dhe qadra, tenda, rreth qëndrave të selive qëndrore të autoriteteve të Beogradit. E ky është gabimi, se ta shohësh. A ishte ky moment i gabuar apo? Ja ta them unë, këtu është gabimi. Gjithçka që ndron tek legjitimiteti demokratik, ta tha kjo më përpara. Pra për çfarë është mandatuar Kurti? Për çfarë ka marrë pushtetin vetëvendosja? Vetëvendosja është ajo që ka qëndruar mbi 10 vjet në rrugë. Albin Kurti ka vetë një histori personale sa të dhimbshme aq edhe gjatë politike. Dhe për çfarë është mandatuar? Është mandatuar për të diskutuar nëse ka apo jo legjitimitet demokratik pushtetin Beograd, apo për ndërtuar shtetin e Kosovës. Tu lind pyetja. Tani unë mendoj që se si kanë ardhur punët, Albin Kurtit më shumë se sa legjitimitetit demokratik në veri të Kosovës, i lind pyetja të shohë nga vetja dhe të diskutoj legjitimitetin demokratik dhe politik të shtetit dhe të republikës vetë. Pra, o të ullet dhe të bëjë një bashkëqeverisje me gjithë partit parlamentare në kuvendin e Kosovës, ose të shkojë në zgjedhjet parakoshme dhe të mos diskutojë vetëm 4 komunat e veriut, po të diskutojë të gjithë vullnetin e lojës, sepse nëse kthehemi tek ato 3 marrëveshje që thanë, që pastaj janë marrëveshje, përfshirë aneksin e Orit, ato ka nevojë për një mbështetje dhe për një legjitimitet demokratik. Populli i Kosovës shmendon për këtë gjë. Sepse nëse do të vijohet në rrugën që do vazhdojmë të ulemi sa herë që të ulemi në tryez, dhe pastaj një herë themi, po jo, ky politikan na pëlqen, ai politikan s'ta pëlqen, apo pyetja që ju bët me shumë drejt në raport me Chris Hillin. Chris Hillin nuk është në punës i Kosovës, nuk ka qenë një herë, as i Serbisë, është në punës dhe zyrtar i lartë i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, unë pyeta don ç'prioritete ka. Dhe shpreh atë që thot presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO në këtë moment kanë një prioritet të mirëfillt, ndalimin e Rusisë. Ndërkohë që në Ballkan ne gjendemi në një situatë tjetër. Rusia nëpërmjet kishës ruse dhe nëpërmjet projektit të botës serbe është rifutur në gjithë Ballkan dhe ka krijuar atë situatë që ka krijuar në 3 vitet e fundit në Malxhi,
në Bosnjë, edhe në Kosovë. Tani, Albin Kurti, më shumë se sa të shoh legitimitetin e katër komunave, apo mbajtjen e policëve, që për mendimin tim është një gjë e kotë, policët më mirë do duheshin ta spastronin krimin e organizuar në veri të Kosovës që ka 24 vjet që është atje, duhet të shoh legitimitetin e pushtetit vet dhe të ekzekutimit pushtetit vet. Pra, në këto kushte, kur ti ke faktorin ndërkombëtar përballë, ke situatën është ajo që është, ke një gjendje ekonomike që në gjithë botën nuk është nga më të lumturat e tjerë dhe është një periudhë, po ti isha në vend Albinit, ose nëse do ma kërkonte si këshill, do i thoja, shiko, ke dy zgjidhje. O bëj një bashkëveritje me gjithë partitë parlamentare të Kosovës dhe të marrë secili përgjegjësinë e vet, ose shko dhe foli popullit të Kosovës dhe thuaj, un kam një plan me 1 2 3 4 5 pika, a do ta zbatoj kështu. Nëse nuk bën një nga këto dy, atëherë ngelet një alternativë tretë, për cila është vetëm për të kaluar momentin, që është propozimi i SBE-s që ka çuar ministri i jashtëm i Maqedonisë Bujar Osmani sot në atje, në një plan me parashikon ky. Një plan me 5 pika, po shiko të thash çdo plan. Dili Alla OSBE-ja doon që çdo plan i hedhim pak hi zjarrit po pa shuar. OSBE-ja është e vetmi organizatë, është një konglomerat që përfshihen të gjithë, është e vetmi organizatë kur ti flet me të gjithë, se tashmë bota është ndar sërish në dy muret. Nga Vancouveri në Vladivostok, po. Tani çështja është që me cilin legitimitet demokratik do të flas Albini? Me atë që erdhin pushtet duke thënë që do bëjmë një qeverisje me duart pastra, kundra krimit, kundra korrupsionit etj. Etj. Apo me këtë ku duhet të ridiskutoj dhe të riformatizoj të gjithë lojën e madhe të Kosovës. Tu është çështja. Pra, sot ai nuk e ka këtë legitimitet. Grupet parlamentare, siç e kemi parë në parlament, janë kundër tij, njëri për një arsye, një tjetër për një arsye, një ashtu. Numrat i ka në një bashkëveritje ministri i jashtëm e Kosovës, unë nuk e kam parë fare aktive në këtë moment, ndoshta edhe pse ata janë një pakicë më vogël dhe janë. Duket normale doon që ditën që do ndodhte gjakosja e ushtarëve të KFOR-it, prokuroria do hap çështje penale për ministrin e jashtëm të Kosovës për mos deklarim pasurie. Shiko, nuk kishte don një ditë më parë mund ta bënte ose një javë më pas. Shiko, unë nuk do merrem me. Se më duket nganjëherë ky Kurti don siç ajo siç e përshkruan don Marksi tek manifesti don që janë vënë të gjithë si një fantazëm që janë vënë të gjithë bashkë për ta zhdukur nga skena. Nuk do merrem me këtë çështje se është e vogël për mua prokuroria e Kosovës dhe policia e Kosovës duhet me kohë të kishin çuar në burg shumë nga këta që janë aktivistë, joja aktivistë mbi, po de facto janë me emra mbi emra, janë njerëzit që kanë destabilizuar veriun prej shumë vite. Sot shpjegohet qartë pse është vrarë Oliver Ivanoviçi. Sot del, domethënë ne nuk dim kush e ka vrarë fizikisht, po sot shpjegohet qartë. Ja, edhe dihet ajo. Po sigurisht, po sot shpjegohet qartë domethënë pse është vrarë për të mos pasur asnjë zë alternativë në veri dhe plani i Serbis është ndarja e Kosovës dhe moslënia e Kosovës, pra mos njohja e Kosovës si shtet. Un, po të isha kryeministri i Kosovës, do shkoja para popullit tim, do thoja, shikoni, un më dhat një mandat, un deri këtu mbrita. Tani më janë vënë përballë ndërkombëtarët, më janë vënë përballë dhe këta, dashi çfarë do bëjmë? Do më jepni okay që të vazhdoj me marrëveshjet apo të kaloj në opozitë dhe të vinë ta bëjnë të tjerë? Pra, do të shkojnë në zgjedhje. Nuk është loja. Siç shkonte Cipras si sa herë ishte në prisin e trojkës. Po, katër komunave që del ti me 3% se shko prapë në zgjedhje. Qofse prapë nga Beogradi se Vučić është i detyruar të mbajë pushtetin, do opozitën e ka më ekstreme, kështu që natyrisht ai s'do thotë që un po e jap Kosovën, se do ishte vetvrasje politike për këtë. Jo, dhe vetvrasje fizike. Ndoshta edhe kjo, po politike e sigurt, atëherë në këto kushte, në kushtet që këto janë rrethanat, nuk zgjidhet, nuk vazhdohet kjo më, jo hyri KFOR-i, ju vran policia, erdhën se KFOR-i do ruaj kufit e Kosovës, por nuk do merret me të bëj punën e policisë, sepse ajo është një punë komplet tjetër dhe se kanë mandat. Për mendimin tim, gjëja më e zgjuar është o të ulet me krerët e partive parlamentare, thotë, shiko, hajde bëjmë një bashkëveritje për 2 vitet që kanë mbetur dhe t'i ndajmë gjithë to veprimet që gjithë të përgjegjësitë mëdha, ose në qoftë se s'do ta bëj ashtu dhe cilët politikisht, të mbledhi partinë vet, nuk e di kryesisht çka ka atje, dhe të tani do ikim zgjedhjet parakoshme si ta vendosi populli. Do të flasim. Por nuk ka zgjedhje të madhe me zgjedhje të vogla, si Smith nuk ecet përpara. E qartë. Publicitet dhe pas hapësirës publicitare me do vazhdojmë bisedën me të ftuarit. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë e vazhdojmë bisedën me zotin Abazi. Zotin Abazi, cili është raporti i forcave në parlament, ai reali? Donë ju jeni, keni qenë deputeti vetëvendosjes, jeni përjashtuar nga grupi, ndërkohë
Do t'ju bëj të njëjtën pyetje që i bëra dhe zotit Memli Krasniqi. Nëse ka një mocion mosbesimi, ai kalon apo nuk kalon? Tani, në fakt, parlamenti është vendosur në pozicionin e një abortimi total. Diskutimet në parlament janë sa për sy e faqe. Në njëherë, pas aktit kryer dhe pa konsultim. Grupet parlamentare, unë jam i habitur, me 25 vite provoj marrëdhënieve ndërkombëtare në për shtetet ndryshme të botës, niveli i instrumentalizimit politik që ndodhë në përkomisione, aty ku duhet bëtë diskutimi për çështjet, sepse në fakt ne jemi Republikë Parlamentare. Pa çka që kemi një kryeministër kokëfort, diskutimi, baza e vendosjes e politikave dhe orientimit duhet jetë të kaloj në përmjet komisioneve parlamentare. Unë mendoj, kjo ka qenë shkaku që Zoti Kurti me dorën e hekurt dha urdhrin për të më shkarkuar prej kryetarit Komisionit të Punëve të Jashtme, para se të bëhej marrëveshja në Bruksel edhe në Ohër, sepse sigurisht që nuk do të duroja që jetë gjithë ky problem kompleks e interes nacional që te i kalon dimensionet e Kosovës, po flasim për gjithë substancën shqiptare në Ballkan, të kaloj me vendime arbitrare të paanalizuara e rrjedhimisht edhe të vendosura nga një kokë njeriu, sado i mençur që mund të jetë. Tani, në brenda këti disfunksionaliteti parlamentar, ekziston forca e votës, mendoj që grupi parlamentar i tanishëm i vetë vendosjes është në linjë, e kam thënë disa herë publikisht, në përmjet instrumentit for Dejona Mihajli që përdor Kurti në organizimin dhe i rrethuar me njerëz që kanë probleme me ligjin, si Mimoza Kusari e Armen Muja, që do të lojaliteti tyre dhe serviliteti i tyre politik është i domosdoshëm. Përndryshe janë subjekte përmbrenda grupit parlamentar të vetëvendosjes pa qëndrueshmëri. Në anën tjetër kemi një opozitë që si duket nuk e pasuesit deputetët që janë të grupi Guxon mos gabojmë të zonjës Vjosa Osmanit presidentes. Kjo është një martesë që divorci do të kushtonte shumë më shumë se sa jeta në një distancë që bën vetë vendosja me Guxo. Është e qartë. Deputetet e Guxos janë të paguximshëm, nëse mund t'i quaj. Është partia e cila është hyrë me shumë guxim, po e shef një ministrja punëve të jashtme, nuk ka asë qëndrim, asë pozicion, asë për një nga çështjet e marrëdhënieve ndërkombëtare. Për dy vite e gjysmë po bën edhe ligjin e vetëm që ka në detyrën e saj për shërbimin diplomatik nuk e ka kryer, dhe nuk mund t'i themi të bardhës të zezë dhe të zezës të bardhë. Kështu janë çështjet, unë nuk kam dëgjuar deri sot në një qëndrim të guximshëm të listës Guxo, shpresojnë që në të ardhmen të jetë ndryshe, por në aspektin e opozitës që duhet jetë po ashtu kurrizi i demokracisë, sepse kemi pa në Shqipëri, pa opozit, keni një levizje milimetrike progresive, e gjithë koncepti demokracisë është përplasja ideve dhe koncepteve. Në Kosovë nuk është që jemi pa opozit, por krimi kohezionit mbrenda opozitar si duket po qalon. Del Zoti Aredinaj me mendimin e ti që duhet ngritët mocioni i mosbesimit, që u mendoj që për mbrenda instrumenteve demokratike, sigurisht që ekziston si instrument, por koha në cilën jemi, sfidën cilën e kemi për ballë Serbisë, nuk mendoj që debati duhet fokusuar të emocioni, duhet fokusuar të çështjet të cilat duhet jenë pjesë integrale të një kohezionin brendshëm nacional, cilën Kurti duhet kthehet, po duke një orë mirë, nuk e besoj që do marrë edhe mundin të cilin Zoti Kulla e përshkrujti me të drejtë, që në kësi momente të rrezikshmërisë, marrëdhënieve strategjike, apo edhe përballjes me Serbisë, do të duhet që së paku të arrijet konsenzusi nacional për pajtueshmërinë në çështjet drejt Serbisë. Nuk është e nevojshme të shkojmë te emocionet. Konsenzusi. Gjithë janë dakord që duhet shtrihet sovraniteti në veri, po për jo, ideja është që unë nuk mendoj që nuk kemi sovranitet në veri. Ne kemi veprime ilegale të grupeve kriminale atje. Po nuk është çështje sovraniteti veriu. Ne kemi doganën nën kontrollin tonë. Ne kemi policinë që ka patrulluar në territorin e veriut, edhe kur i kanë shuh sërbët policinë, ne kemi patrulluar edhe kemi mbajtur rendin e sigurisë. Nuk është çështje sovraniteti. Prioritetet e Kosovës
nuk është përplasja me katër komunat atje. Prioriteti Kosovës është betejë në Bruxelles, ndaj Serbisë, dhe bindje e partnerve ndërkombëtar që pozicioni ynë duhet të ecë para. Negociata, ju e dini po aq mirë don që në negociata, kur finalizohen, certifikohet e situatës në teren. Jo, ja, nuk pajtohem këtu edhe me zotin Nezhmetin Spajun. Në fakt është e rrezikshme ideja. Nëse lexon për shembull To End the War të Holbrookut, ku përshkruan gjithë negociatat dhe në momentin kur mbaroi stuhia, nisën negociatat dhe vija e kufirit, kufirit administrativ mes entiteteve, dy entiteteve u vendos duke pasqyruar 95% të situatës teren. E kuptoni për ideja që ky moment Akim, jo se është shumë dy momentet të negociatave, edhe Rambuje, edhe Atisari ka pas delegacion që i përfaqëson të gjithë spektrin politik. Gjithë spektrin politik. Po ka një gjë të rëndësishme sepse leximi shqiptarëve është i gabuar. Ktu është gabimi i zonjës Edita Tahiri në kohën e Thaçit. Nuk duhet të futemi përmbrenda për kufizimit të negociatave pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Është dialog, dialog dhe ashtu quhet nëpërmjet rezolutës së Kombeve të Bashkuar ku Evropa ka një rol ndërmjetësues. Rënja përmbrenda për kufizimit negociat pas vendimit gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë është një pranim i gabuar i rezolutës 1244 si dokument qeverisës në Kosovë. Është gabim, ne kemi shpallur pavarësinë. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë na ka njohur, ne duhet qoftë edhe pafundësisht të dialogojmë me Serbinë, po ne nuk guxojmë të flasim për sovranitetin e Kosovës, të vëmë pikpyetje sovranitetin e Kosovës. Aq më tepër këtu çndron në fakt arsyetimi pse qeveria amerikane insiston që ketë dialog, por sovraniteti, integriteti territorial i Kosovës nuk është vënë në pikpyetje asnjëherë. Edhe zoti Blinken para dy ditëve dërgoi mesazh Vučić që i tha zbritë nivelin e tensionit, largohet zoti Abazin, jo vetëm sovraniteti, por edhe territori është vënë në diskutim. Ka pasur plane për ndarje mes Ajo është gjë tjetër që Thaçi dhe të tjerët ishin në disponimin për një lojë tjetër, por ajo çfarë dua të mos e mungoj sonte të them. Po. Shikoni në pikturën e madhe. Kemi Shqiptarët e Macedonisë që bëjnë mbi 30% popullatës Macedonisë Veriut. Kemi Kosovën me 95% shqiptar. Kemi shqiptar edhe në Maltëzi dhe Serbia nga 5 luftrat nisura në Ballkan kthehet me idenë e dominancës në Ballkan, ndërsa përbrenda neve nuk arrim kohezionin minimal të kombit shqiptar për dominancë në me të drejtën tonë, përbrenda territoreve tona. Përse kemi arritur në këtë pikë? Unë mendoj që këtu është mungesa e kulturës së kohezionit politik dhe përballjes së koncepteve demokratike. Këtu luftohet me eliminim të kundërshtarit politik. Në të kaluarën qoftë edhe eliminim fizik, tani me këto metodat e reja të luftës speciale nëpërmjet armatës, fake accounts, degradimit të figurave politike, luft me çdo kusht për fituar 95% pushtetit. Edhe këtu, edhe në Kosovë, edhe në Macedoninë e Veriut. Atje zoti Ahmeti e godet zotin Xhaferi, mikun më të mirë të tij të luftës për drejtat e shqiptarëve. Sot shqiptarët në Macedoni e kanë vështirë ta bindin Europën që duan të kenë gjuhën e dytë, gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare. 30%, ndërsa ne me 4% sër. E kanë ata është. Jo, po nuk e kanë se nuk zbatohet. Po është ata të mund të tut. Po sipas marrëveshjes së Ohrit. Për këtë po e kanë shkruar ata. Katër veta. U b marrëveshja e Ohrit, u ndryshua emri, tani duhet ndryshuar kushtetuta. Faktori shqiptar politik në Maqedoni nuk arrit të jetë gjithë përfshirës për interesat e veta. Ndërsa 4% të shumicës së tyre ish kriminal të administratës Miloševićit, që për 10 vite mban Kosovën në dorën e terror, arrin që ta sfidojnë Kosovën dhe progresin politik e kushtetues në vend. Këtu ka të bëjë me pyetje fundamentale të mobilizimit të klasës politike shqiptare për të arritur aty ku është interesi ynë. Interesi ynë është që Serbia të mos vendos koordinata të shtrimit interesit vetë politik, ekonomik e sigurisë në territore që shqiptarët janë realisht shumicë në shtetet e Ballkanit Perëndimor. Dhe përderisa nuk lëvizim këtë pozicion, unë mendoj që do të merremi me kësi betejat vogla, që Serbia është absolutisht eksperte për t'i fituar. Sepse nuk bën luftë ball për ball Serbia,
Me askën? Jo, ka dhe një avantaj madhë Serbia. Ta kam thënë herë tjetër në studio. Serbia 20 vitet e fundit ka luajtur në mënyrë brillante me investimet e huaja në mënyrë që të lidhë interesat kapilare të shtetit Serbis me kompanitë multinacionale që të lidhë qeveritë e tyre nga anë e Serbis. Pra ndaj kemi ardhur këtu. Ti sot në Kosovë s'ke asë një lokomotiv të kapitalizmi ndërkomtar. Asë edhe një. E qarë. Nuk e se në Shqipëri jemi shumë mirë, por Shqipëria është kontekst tjetër, shumë e zhvilluar, ka ashtu. Ka 400 km. Por në Kosovë, sot do më thënë, kjo se ne shojmë një pjesë e qeverive përëndimore mbaj në anë e Serbis, edhe pse kompanit e mdhaja të vëndeve tyre, janë aktor të rëndësishëm në skenën ekonomike të Balkanit dhe të Evropës, dhe që janë vendosur pikërisht në Beograd. Zoti Spahiu, do në sot tu morvesh lajmi se do mblidhet sërish Balkani i hapur. A është momenti i duhur që të thire i kjo, që parashikuar më përpara, dhe apo izolohet, është një mjet për të izoluar Albin Kurtin? Jo, kjo është një mjet për të izoluar Albin Kurtin që Vučić dhe Edi Rama ka filluar që mati. Dhe tani kur për bëtë fjallë, dhe më thënë për qërtimet që merë Kosova nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kur Edi Rama u jep të drejtë, atëhere më të drejtë presim se cila do t'jenë sankcionat që do t'i marë Shqipëria ndaj Kosovës. Qëfar do bëjë? Do mbyllë kufirin, apo cila do t'jetë? Dhe më thënë, nëse Shtetet Bashkuara bënë, sepse ti kur je, kur jep të drejtë, diku ujë atëherë do t'jesh në harmonia dhe me veprime ndaj kësaj. Do tërheqë forën e saj Shqipëria nga Kosova, forësat e saj që cilat janë pjesë e këforit në Kosovë, apo qëfar do të bëjë? Nëse ti nuk pajtosh, do më thonë me këtë, sepse nga ato viktimat të zëmë në veri të Kosovës, ka mund tjene edhe këta oficialë shqiptarë të këforit, që janë pak... Si gjykonit deklaratat dhe qëndrimit e 10 ditëve të fundit për këtë çështje të Ramës? Absolutisht janë negative dhe jo të duhura. Përse? Por nëse Kosova qërtohet nga babaj, nuk është kjo një arsye që qërtohet edhe nga vllaj. Këtë rast, qërtimet nga vllaj dhe duhet të ketë një përkrahje, përkundërzi. Po duhet të marrë një shembull i cili ilustron situatën shumë, dhe më thënë, ne banonim në rrugën John Kennedy në Mitrovicë se ishim 6 fëmijë, dhe më thonë ishe më i madhe, dhe për kundër faktit që banonim pranë urës së hekurit, urës ku kalon të treni, dhe ku ishte pikën mbledhja e gjithë qytetarët Mitrovicës që lashin në lumin Ibër, neve nuk në lejonin prindrit, as babajës nëna që të shkonin të lashen. Dhe unë busha 15 vjetë, vlajë tjetër 14 vjetë, e motërët më radhë, dhe nuk dinim natë, sëpse as njëherës këshim qenë për të lara të nuk në lejonin prindrit. Por një ditë për ditë është, kur unë isha 15 vjetë dhe vlajë im 6 vjeqarë, humbi, filluan të narrafin prindrit, neve të tjerve, përse ka humbur vlajë, dhe dërëm të të kërkojmë se bashkë me babajnë, ku është, kur motra vërejtit që e kishtë hypë për mbi harkën e urës, se hekurit, që ishte dykun 20 metra larkë, mbi ujë, edhe kur e pamë në utëmëruam, por momentin që ne e pamë, a i dha dhe kërceu në ujë, dhe ra poshë në ujë, dhe filloj të notoj dhe të dalë në bregun tjetër të lumit të ikin nga ne. Dhe babaj, kër e pa të nxarje, tha, ma kesh nuk mund të bëtë, shkon i lahoni edhe ju. Dhe kështu që aj, dhe më thonë, për mes ti fitu më lirin edhe të gjithë ne të tjerët. Në ndërinjër, nuk është, dhe më thonë, shpesh përshoj qërtimit opozitës, e kemi prish punë me Amerikanët, kemi bërë këtë, por qeveria Kosovës dhe duhet të bëjë dhe përpjekje të tja, dhe duhet të shohë në ratë të parë interesin kombëtar, të vëprojë konform interesit kombëtar, në njëherë dhe mund të gabojë,
dhe njëherë mund të marrë edhe ndo një flakaresh, dhe më thonë, si që është rasti kjo me Defender 2023, edhe ndoshtë edhe flakaresh edhe tjera, por ajo që farë, po më dojnë, nuk është e pritshme, është që të marrë flakaresh edhe nga vlaj. Po përkundë, ketë një përkrat në këtë drejtim. Zoti Gashi, po më përfundojnë një në gjendje. Po jo, përfundova. Okej, Zoti Gashi, si i gjykoni ju deklaratat e Zotit Rama? Dhe... Po më duke që nuk janë deklaratat që pëndihmojnë. Ne duhet të dim që Kosova është në të drejtën e vetë, dhe duhet të dim që kjo që pëquhet bashkësia ndërkombëtare, po përsasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne na përkrahen kur i shpallëm zgjedhjet në prill të këtij viti, dhe këto zgjedhje për një herë ishin shtyse, se ishin caktuar në dhjetorin e vitit kaluar. Dhe momentin kur ke zgjedhje, ato prodhojnë edhe fitues, dhe fituesit ishin shqiptarët, ishin dy televizjes vetëvendosje, dy të PDK-s, dhe këta kryetarë duhet të hyjnë në godina të komunave për punuar aty. Mendoj që ka mund të ketë sigurisht që një situatë krizësh tjetër, por jo që mos lejon këta të shkojnë në vendet e punës së tyre. Dhe ta marrim për shembull para një periudhe kohore, sa unë mbaj mend, Partia Demokratike në Shqipëri thjesht i pikëtoi zgjedhjet lokale dhe thuja se të gjitha bashkitë fitoi Partia Socialiste, sepse kur ti nuk garan, atëherë ai tjetri fiton, pa marrë parasysh se sa është numri i votuesve apo atyre që kanë dalë në zgjedhje. Dhe deklarimet e Zotit Rama duhet të jenë në prizmën tim më të përmbajtura dhe duhet të jenë më inkrajuese dhe jo që në media nuk janë në moment i parë këtu, don këto kanë 3-4 vjet që ka don pikpamje kontroverse me Kurtit edhe Ramës. Çfarë ka shkaktuar këtë? Ne faktikisht na dhem shumë kur Zoti Rama paraqet faktikisht një afërsi tepër të madhe ndaj Vučićit, ndërsa ka pas raste edhe të injorimit jo vetëm të Zotit Kurti, por edhe të presidentes Kosovës, Jose Osmani, kur ajo erdhi herën e parë parlamentin e Republikës Kosovës, dhe Zoti Rama në cilësinë e kryeministrit nuk ishte fare aty. Mendoj që nuk kemi të bëjmë me çështje të rivalitetit, por thjesht ndoshta është një stil i veçantë i Zotit Rama, saqë don që ta paraqes veten mbi të gjithë shqiptarët, mbi të gjithë udhëhesit shqiptar, dhe ne edhe jemi një këmbë, por kemi dy shtete, dhe mendoj që ndihma është e mirë se ardhur, dhe ndoshta në situata të tilla duhet të veprojmë si këmbë dhe jo vetëm si shtete. Zoti Rama duhet të ndihmoj dhe jo që spaku figurativisht paraqitet më i afërt me Vučićin, se siç e tha më herët, do të thotë me vllahën e tij, këtë rast po i bie me Zotin Albin Kurti. E qartë. Sot në disa media në Prishtinë ka pasur deklarat të ambasadorit Grenell, i cili do në është marrë shumë me Kosovën në kohën e administratës Trump. Dhe gjithë një si pas tyre medjave me Selin Prishtin, do në a i ka negociuar mes të dy palve, Kurtit, më falni, Hashim Thaçit dhe Aleksandr Vučićit, të cilët të dy kishin rënë dakord për suspendimin e gjykatës speciale. Ajo ishte një prej ideve të cilat nuk u realizuan dhe u bë mirë që s'u realizuan, sepse po të shkonin në shtatorin e vitit 2020 në Washington, e që rruga u ndërprej, atëherë besoj që do të mund të ndodhte diçka shumë e keqe për Kosovën, saqë në këmbim të ndrimit të territorit, që do të ishte faktikisht pjesa veriore, thuja se më stemi e harruar, por ishte e cunguar prej Kosovës, do të zhbëj gjykata speciale. Dhe për këtë arsye, nëse kam qeni qartë, më herët e përmendat që do duhet ndoshta ata pas shpalljes së pavarësisë dhe posaçërisht pas raportit të Dick Martit dhe pas votimit në Këshillin e Evropës, thjesht mos merren me çështje të udhëheqjes Kosovës, sepse kanë pas probleme apo indicje që mund të kenë probleme me të drejtën ndërkombëtare penale. Dhe tani ku e quan Zoti Thaçi këto bisedime me Vučićin, e quan drejtën burg në hall. Dhe ne gjithë e dim, kushdo e flet drejt apo jo, që gjykata speciale nuk është fare produkti Kosovës, është një produkti Serbisë, si shtyrë edhe nga Rusia, dhe që fatkeqësisht e votuan 82 deputet të Kuvendit Republikës Kosovës, pjesa enorme e tyre shqiptarë.
dhe ne jemi të tillë saqë për ta mbajtur pushtetin, e humbëm shtetin. Dhe gjykata speciale, të gjithë e dim, zoti Kulla e din më mirë se on, që dëmton rand të gjithë kombin ton, sepse pretendimet e rrejshme që kinë se ka ndodhur trafikimi organëve njerëzore në Shqipëri, e faktikisht në rand i rand njëllë gjithë kombin shqiptar, shtetin e Kosovës se dëmtoj shumë dhe aja që kinë se në emër të UÇK-s u bëftë gjykatë speciale e dëmtoj më shumë të UÇK-n. Dhe mendoj që të gjithë jemi të dëmtuar dhe për çfarë arsye, do thotë kur ne nuk i harrojmë kërkesat posaçërisë të zotit Thashi, që ai që nuk e voton gjykatën speciale është kundër Kosovës, është kundër UÇK-s, janë tepër të rënda. Dhe pastaj si mund dikush të mos e votojë me pretendime për akuzat të tilla, që nëse nuk e voton thjesht je kundër UÇK-s dhe kundër Kosovës, gjë që është jo normale. Dhe të gjithë kanë rënë në presionin e Vučićit, të gjithë kanë rënë të atëhershmit që udhëheqshin në këtë presion të Vučićit, të Serbisë, sa që nënshkruan edhe ato gjërat të tjera, marrëveshjet të tjera që po na hakmerrën dhe që është asociacioni nënshkruar vitin 2013 dhe 2015. Dhe po e shihni çdo fjalë të Vučićit, pa marrë parasysh i thotë sot, dje, par dje, para 10 ditëve do t'i thotë prap. Do thotë gjithmonë përmend nënshkrimin e marrëveshjes të vitit 2013, që asociacionit t'i jepin kompetenca ekzekutive, dhe po që se ndodhë një gjë e tillë, atëherë do t'ishte fillimi një autonomie dhe do t'ishte fillimi shkutjes së territorit Kosovës bashkë me Ulmanin, bashkë me Treqen, dhe do t'ishte faktikisht shkatrimi tërsishëm i Kosovës dhe pastaj si shpërblem do t'na lejoj bashkimi me Shqipërinë, por ne me Shqipërinë duan bashkohen për si territor, si pjesë e territorit në të cilin e kemi shpallur pavarësi dhe jo të cunguar. Mendoj që gabimet e qëllimshme apo të rastishme taj që i kanë bërë më herët, është tepër e vështirë që ti ndryshoj krejtësisht Albin Kurti, por tentativa është këtu. Ndërsa sa i përket propozimeve, edhe pse nuk më pyete që të shkojmë në zgjedhje të parakoshme, unë besoj që kjo nuk do të ndodhë, nëse Albin Kurti ka marrë mandatin për ta udhëhequr Kosovën, ai do duhet që ta përfundoj mandatin dhe nuk besoj që do të krijohen dëme që të tjerë. Po nëse do ta përfundoj, do unë që këtë patate të nxehtë të negociatave t'ja lloj dikujt tjetër në dorë. Po nuk mundet me alon negociatat dikujt në dorë se kështu ndodhi. Dikush vitin 2013 që ishte zoti Thashi ja lanë në dorë zoti Fisa Mustafa, që nërshkoj në vitin 2015. Pastaj ishin këto negociata me Serbi gjithmonë të dëmshme, sepse gjithmonë flitej për çështje të brendshme të Kosovës dhe duke ja lënë në punë, duke ja lënë në dorë punë të kaq të vështira, duke ja lënë patatet të zjarta në dorë, erdhëm deri në kohën e Albin Kurtit. Dhe pa marrë parasysh se sa do të ketë pushtet Albin Kurti dhe pa marrë parasysh kushtarëve mund vijnë në pushtet nëse dikush nënshkruan një asociacion të tillë me kompetenca ekzekutive që do të ishte fillimi i shkutjes territorit Kosovës është tradhti kombëtare. Dhe pa marrë parasysh kush si e ka emrin, ne jo që historia nuk do t'ja harroj kur këthe, por ne nuk do t'a lejojmë që të bëjë një gjë të tillë, sepse mund fare letë ta dim se gjithë ne jemi shqiptarë. Dhe kush manastiri tani, dikush në pozitën ndoshta krejtësisht tjetër që ka qenë historikisht, në nënshkruajti diçka dhe i dha atëherë Jugoslavisë, tani Maqedonisë, manastirin dhe tokat shqiptare. Dhe ne kemi shembull edhe më të ri, kush e nënshkruajti demarkacionin për malin e zi, kush i humbi apo i fali 8250 hektar tokë Kosove, kush më herët ja dha edhe 2500 hektar. Okej, qëndroni në linjë zoti. Nuk është në rasti kush si e ka emrin, po thjesht nuk duhet të lejohen sepse ne po e zvogëlojmë Kosovën edhe me nënshkrimet tona dhe jo vetëm që okupatorët ne kanë marrë territoret. Kulla, cili është opsioni më i mirë për pasur si interlokutor kryeministri apo presidentja e Kosovës? Vučić apo dikush që del nga ata që protestojnë për zyrës të tij? Edri, Vučić është shumë i qartë me Serbinë, ka vendosur në kushtetutë që nuk e njeh Kosovën. Kështu që me një që s'nje që do ulesh dhe flasësh. Dhe për mua zgjidhja më e mirë është që e merë gjithë situatën, një panoramë, shko para popullit dhe thua, dhe thash, o një bashkëqeverisje me gjithë forcat politike duke thënë, këtu diskutohet a do kemi as do kemi më shtetë, ose shko prap të popullit dhe merë mandatin për ato gjëra që do të bësh.
Në çfarë do lloj kushte, shikoj Ilir, edhe po pranuan asociacion me funksione ekzekutive dhe kemi thënë është shoqata e bashkive me funksion ekzekutiv që do të thotë ndarje. Edhe po pranuan vetë qeverisje të serbëve në Kosovë në gjithë territorin ku i duhet i japësh një status akoma më special kishës se sa i që i ka dhënë Atisari. Cilën do zgjidhje të keqet pranosh, prapë zgjidhje keqe do jetë. Dhe kthehemi atje ku ju përmendët çfarë. Pse sot, fatkesisht, ata që janë në hak, ndodhen në hak? Sepse ata ran pre e këti mallkimi, pra të uljes për të parë se kush është burë më i mirë. Nuk ka burrat mirë në Beograd, burrat e mirë rrinë në shtëpi. Ata që janë atje, në raport me Kosovën, ata mund të jenë dhe njerëz shumë të mirë, edhe unë kam miq në Beograd, nuk është ky problemi. Problemi është se në raport me Kosovën, ata kanë gjithë një qëndrim, nuk njohin Kosovën. I vetmi që pati dëshirë që shkonte drejt njohjes Kosovës, e vran tek zyra e tij dhe ishte kryeministri i Serbisë, nuk ishte qytetari i fundit. Pra, Gjingjish, pra, para 20 vjetësh, ka qenë fiks para 20 vjetësh. Po, 2003. Pra, çfarëdo lloj bisedimi ti të vazhdosh me dikë që nuk do të të njoh, është një hap më mbrapa. Po si do ecësh, me cilin legitimitet? Duke u përplasur me partnerët e tu ndërkombëtar? Jo, nuk besoj që kjo zgjidhje më e mirë. Duke mos folur me forcat e tjera politike. Edhe besoj që kjo nuk është zgjidhje e mirë. Atëherë, o do shkosh siç ke vajtur në Rambuje dhe siç vajte tek delegacioni me Atisarin, pra me përfaqësimin e gjithëve, ose do shkosh në popull dhe thua i dashur popull, ne jemi përballë kësaj zgjidhje. Çfarë do bëjmë? 1 2 3 apo 4? Ti mendon se kur të ulen prap do takohen dhe do ulen dhe do fillojnë aplikimin e aneksit. Ti mendon se aneksi është i aplikueshëm? Jam totalisht dakord me Aki Abazin që aneksi është gati i pa aplikueshëm në gjithë tërsinë e vet. Po e zëm se ka vullnet. Pse është i pa aplikueshëm? Sepse nuk pasqyron realitetin e Kosovës. Si është veriu i Kosovës? Ka qenë një veri i Kosovës? Pa. Verit Kosovës t'i gjëmë, banda nga Shqipëria që mërë me trafik droge. Pa. Është këtyre një teritor që kalojnë në emigrantët e palishëm që në ato që quhet rruga balkanike. Nuk them kontrolli pasurisi, pronave, tjerë, tjerë. Nuk them që s'kam paguar asë njëherë taksa 20 e Transnistria. Nuk them Transnistria. Pra, pa. Përveç kësaj, sot është një instrument i mjefili politik i kishës ruse dhe serbe në Ballkan për aplikimin e asaj që e thamë edhe këtu më përpara, pra që është bota serbe. O Ilir, ne pas 30 vjetësh demokraci ecim me këmbë të qelçit në një territor që është komplet Shqipëri dhe që s'ka realisht në terren asnjë problem etnik që quhet Himar. E imagjinon se si është veriu i Kosovës në këto kushte? Prandaj unë them që zgjidhja më e mirë është, okay, të dashur qytetar, unë kaq munda, kaq bëra, erdha deri këtu. Atëherë, o do bëjmë një bashkë qeverisje me gjithë forcat e tjera politike për të ruajtur liçmërinë, rendin kushtetues, suverenitetin e vendit tonë, pra merrni gjithë kanë pak përgjegjësi, ose hajde shkojmë edhe të na votojnë qytetarët dhe themi, ky është plani jon. Në çfarë do lloj rasti, çfarë do lloj zgjidhje të jetë, nuk do jetë një zgjidhje e mirë, nuk do jetë një zgjidhje e qëndrueshme. Dhe e fundit që unë duhet të them, është shiko, ti mund të përdorësh policët për një javë, dhe është në të drejtën e vetë dhe mirë ka bërë. Mund t'i përdorësh për 2 javë, mund t'i përdorësh për 2 muaj, mund t'i përdorësh për 6 muaj, por nuk i përdor dot pa fund. Edhe tek marrëdhëniet me Shqipërinë. Ju kujtohet shumë mirë se ju jeni nga afër të dyja palët. Dikur marrëdhëniet Rama Kurti kanë qenë kaq mirë sa dukeshin shumë dashuruar me njëri tjetrin. Dhe pastaj gjithë kjo dashuri u kthye në urrëtie. Ky ka shkuar i ka bërë fushat atje kundër, Albini ka ardhur këtu ka bërë fushat kundër, ka krijuar vetvendosje Shqipëri e gjithë këto histori të tjera që tregojnë që nuk janë as serioz dhe as të qëndrueshëm këto marrëdhënie. Këto marrëdhënie nuk mund të jenë marrëdhënie personale. Këto marrëdhënie duhet të jenë marrëdhënie shtetërore dhe duhet të jenë të ftohta. Edhe kur zihemi brenda një familje, edhe për pronat brenda një fisi. Ka disa rregulla loje. Jo çdo zënie ne duhet ta bëjmë publik. Nuk ka asnjë problem. Ballkani i hapur është një nga 52 alternativat. Unë ta kam thënë herë tjetër, është një alternativë kot, po duan ta provojnë, le ta provojnë nëse janë zot ta aplikojnë. Çështja është që nuk të prish punë kjo që ti ulesh atje, të prish punë kjo që ti sulesh me njëri tjetrin. Dhe kjo jo, të prish punë nëse doon ulen
gjithë krerët e Ballkanit. Të prish punë qofse ti e përdor dhe këtë si Nana Hasanin e dytë të Malit Zi. Të prish punën nëse ti e përdor në funksion të diçka e tjetër. Dhe po jo, ngelet vetëm. Po jo në kuadër, shiko, ta thash, jo në kuadër. Karike e Kosovës. Po pra nëse ti e është ajo. Nëse ti e përdor në funksion të luftës politike, sigurisht prish punën. Po jo në kuadrin e një nga 52 alternativat, se nuk është një alternativë. Nuk është një iniciativë për Bashkimin Evropian për Ballkanin Perëndimor. Problemi është që ti ke problemin qendror që Serbia e ka vendosur në kushtetut, e ka në diskurin politik. Opozita që ka dalë në rrugë Serbia është më keq me Kosovën se këta që janë pushtet. Asnjë nga ata nuk do ta njohë Kosovën. Atëherë unë pyes, çfarë kuptimi ka që Kosova të vazhdojë të bisedojë më me Serbinë, kur Kosova mund të merret me punët e veta, dhe ti thotë ndërkombëtarëve, "Ok, jeni ju ata që garantoni veriun e Kosovës." Shumë mirë. Po i lëm dhe pa pushtet vendor këta, po ne do çojmë policinë, do çojmë zyrën e taksave, do çojmë zyrën e energjisë. Dhe deri sa të binde dikush në Serbi që të na njohë, ditën që binde dikush Serbi që të na njohë, atëherë hajde diskutojmë se cilën formë të autonomisë do t'i lëmë serbëve, atë më maksimale që mund të ekzistojë, edhe atë që s'ekziston t'ia lësh. Por problemi sot qëndron që asnjë faktor politik në Serbi, as edhe një, nuk flet për njohje të Kosovës. Këto njohjet e ndërmjetme janë si ato marrëveshje që thash, pra që ke një marrëveshje të madhe, po që s'është në shkruar. Ke një më të vogël në Bruxelles, po që s'është në shkruar. Ke kornizën që s'është në shkruar dhe de facto ta kam thënë kemi qenë në studio. Edhe ajo e orit nuk ka qenë marrëveshje. Pse nuk ka qenë ajo marrëveshje? Prandaj je sot këtu se nuk e marrëvesh. Për çdo gjë tjetër, për mund ta thash që ndoshta në kushtet ndërmjetme që palët duan të qetësohen, okay, kjo alternativë e e propozimit me 5 pikat ose BS mund të jetë një alternativë ndërmjetme, po që nuk zgjidh. Pra është një gjë serioze, le të shkojnë ndoshta me një format serioz, por nuk zgjidh çështjen në thelb. Dhe çështjen në thelb e zgjidh legitimiteti demokratik. Le të shkojnë popull të kërkojnë legitimitetin demokratik dhe të marrin çdo se me që ma ktheu i dashur Tom, ma ktheve në kokë historinë e gjykatës. Shikoj, ka patur një periudhë të një dashamirësie totale të atyre që kanë qeverisë Kosovën nga 2011 deri kur shkoi Hashimi në Hag për të pasur një marrëveshje dhe për të pasur një produkt nga dialogu politik apo diplomatik me Serbinë. Por e vërteta është një dhe thjesht. Dosjet kundra shqiptarëve dhe kundra UÇK-s në Hag i ka bërë Serbia edhe sot i ka Serbia. Pra si është e mundur që ky Vučić që bën si një demokrat i madh, bën si një dashamirës i madh, bën si kur do bashkëpunimin me gjithë tjerët, dhe pastaj shteti i këtij ka përdorur ato dosje të viteve 97, 98, 99 të krijuar enkaz dhe në mënyrë mashtruese dhe jemi në këtë situatë që jemi. Zoti Abazi, dikush duhet të thotë vërtetën. Raportet mes Kurtit dhe Ramës, pse kanë degraduar deri në këtë nivel dhe si mund të zgjidhet? Tani sigurisht që mund të shikojmë historinë, po nuk na hyn punë shumë. Kurti është paraqitur me ambicien për të qenë lider i madh i shqiptarëve, ka organizuar edhe zgjedhjet, pjesëmarrjen e zgjedhjeve të Shqipërisë. Natyrisht që është e drejtë legjitime një qytetari i Shqipërisë, sepse Kurti posedon pasaportën e Shqipërisë, që të bëjë një gjë të tillë, por jo nga pozicioni kryeministrit të Kosovës. Ky moment i dytë sepse diversionin e parë me sa e kam ndjekur e ka bër Rama, duke mbështetur ata që u larguan. Tani që edhe vazhduan, kjo është e drejtë që shkuan tek PSD-ja. E drejtë e Ramës po ashtu është që të përcaktoj, po un pajtoj me zotin Kulla, këto nuk janë marrëdhënie të dy liderëve të kësaj periudhe historike kohore në cilën jemi. Ne jemi një kombindar fatkeqësisht pikërisht për shkak të mos pajtimeve të leadershipit shqiptar të asoj kohë që të flasim me një gjuhë të përbashkët, sepse mjaft më kemi hedhur drejt edhe gishtin e gabimeve tek të tjerë duke mos e parë veten në dritën e gabimeve të historisë. Mendoj që është kohë e rëndësishme historike që të ndodh ajo që duhet ndodh, të ngritën liderët politik mbi veten e tyre si individ. Për çështjet nacionale, mund të jenë konceptualisht e ideologjikisht në forma e pozicione tjera, por në aspektin e mbrojtjes edhe avancimit interesit kombëtar në Ballkan, edhe për hir të asaj diaspore e cila ka financuar me vite të tëra që shqiptarët mbijetojnë këtyre problemeve, sepse është pothuajse
si që quajt i kurti atë sekretarin e shtetit naiv, unë po e quaj që është naive, që njëherë në vit takohen dy qeverit, e të bëtë spektakli pa fundëm i takimeve medial, ndërsa në përmbajtje të ketë kësi lloj ndasi e goditje në mbrëz të dy kryeministrave të shqiptarve këtu. Tani, vetëm një arsyetim mund të flasë, që ndonjëherë kur e vroj mendjen shumë, them si është e mundur që kryeministri i Shqipërisë të mbajë këtë pozicionin këtu. Mund diku larg të jetë analizuar që Shqipëria do ketë nevojë për përkrahjen e Serbisë në procesin e integrimit evropian, ashtu siç do duhet ketë nevojë edhe për votën e Greqisë për procesin e integrimit evropian, dhe mund të ketë një lojë të mençur të mbajtjes afër e larg kur është nevoja nga ana e udhëhecve të Shqipërisë për Serbinë. Se megjithatë, Serbia është pjesë e këtij rajoni. Unë e shoh me një optimizëm angazhimin e kryeministrit Rama në demaskimin e akuzave të Dick Martit, që ka bërë në vazhdimsi. Mendoj që aty ka një... Akuzat e Dick Martit janë bërë kundër Shqipërisë, ta tha Toma. Po, në rregu, unë mendoj për shqiptarët. Ka një fenomen. Në gjithë shqiptarët. Ka aty tek akuzat e Dick Martit ka një përfshirje të shtetit shqiptar dhe unë shoh me admirim në cilin do rast idenë që të dekonstruktohet deri në fund një orkestrim i një akuze e cila i mvesh luftën për çlirim, pavarësi, bashkim kombëtar me tentimin që kjo ngjyroset me gjëra të cilat realisht nuk i shkojnë absolutisht luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po thëmë prap, nga provoja, nuk ka luft pastër, se luftra janë të tila, por lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës ka qenë e drejt plotësisht, sepse ka realizu aspiratat e dekadave e shekujve të popullit shqiptar për të shliru prej zgjedhjes së Serbisë. Rrjedhimisht, për mbrenda kësaj, nëse mund krijohet konsenzusi ndër shqiptar, që lufta jonë duhet të mbetë në histori ajo që është e vërteta, për ta vendosur në drithien e gabimeve historike që ka bërë Europa ndaj shqiptarëve, atëherë le të jetë ky piknisja e koezionit dhe konsenzusit kombëtar, ku Rama, Kurti apo në të ardhmen kryeministra të tjerë mund të përplasen për çështje tjera, për shembull mund të përplasen për këtë çështjen e trapit aty tek Kalimashi, por jo për çështjet nacionale ku Serbia duhet të na gjejë të bashkuar se ndryshe nuk e fitojmë betejën kundër Serbisë dhe kundër slavëve në përgjithësi. Kjo është kthyer si betejë mes dy kombëtarëve. Kombëtarë të Kosovës e kombëtarë të Shqipërisë. Ne të vendim një koment të fundit, se po shkojmë drejt përfundimit të emisionit. Po mendoj, po diskutohet këtu, jo jemi një komb, jo jemi kombindar, por në fakt në mes Kosovës dhe Shqipërisë ka një numër të madh marrëveshjeve ndërkombëtare. Marrëveshje ndërkombëtare do të thotë marrëveshje mes kombeve. Do të thonë marrëveshje mes kombeve dhe mes kombeve, se kjo është fusha ime, nuk është fusha juaj, do të thonë ku për këtë, do të thonë kam bajtë mësim studentëve në Universitet Hamburgut edhe më baj në Prishtinë mësim. Prandaj më lejoni që të paktën të për hirtë atyre që nga dëgjojnë, të kuptojnë që bëtë fjallë të për dy kombët të njëtë të setni, njëtë të gjatë, njëtë të gjuhë, por që janë në fakt dy kombe që dheqen politikat të pavarëra kombëtare, dhe që kanë kombëtare të tyre në futbol, dhe që kanë teatrat të tyre kombëtare, dhe që kanë në kombëtarët në gjitha sportet. Por, kjo natyrisht nuk është një arsye që politikat në rajon të mos koordinohen, edhe në mes të qeverive të Kosovës dhe të Shqipërisë, problemet në mes të Edi Ramës dhe Albin Kurtit kanë lindur pikërisht për shkak të pretendimit që t'jenë babëllarë të kombit. Duke pretenduar një komb të vetëm, duke pretenduar babën e kombit, Edi Rama bën atë çfarë bën, duke pretenduar babën e kombit Albin Kurtit tenton të marrë pushtetin e Dramës në Shqipëri. Përndoj këto janë sjellit të gabuara dhe sjellit të cilat qojnë në përplasje në vend që në bashkëpunim dhe mirëkuptim.
duhet të kuptojmë, edhe të mirë kuptojmë dallimet mes njëri tjetrit, të kuptojmë interesat e njëri tjetrit, të sillemi në harmoni me këtë, mos duhet të kuptojmë që kur tjetri lëndohet, nuk është drejt, për shembull, që të shkosh në Izrael dhe të lëvdosh Hitlerin, edhe nuk është drejt që të aftosh Goran Bregovicin edhe të cilësosh si këngëtar të madhë, po të shkosh në Beograd dhe të cilësosh Ivan Andriqin si një shkrimtar të madhë, sepse kjo lëndon tjerët dhe duhet të më kuptosh atë, duhet të prandaj jemi dy kombe të ndryshme, edhe pse të njëjtës gjuhë dhe të njëjtit gjak, sepse ndryshe i perceptojmë dhe ndryshe i ndjejmë shumë gjëra. Kur këndohet kënga Kalashnikov ta zëm, në Shqipëri së cili është këngë zbavitëse, sepse a e mendon kalashnë në do. Nëgjmedin, të këthemi don, se a i koncerti i Bregovicit ka ndodhë para 20-20 vjetësh. Don, të këthemi në tek bisedimet, se nuk e di don nga redaksia, do i lutesha të më njoftojnë nëse kanë përfunduar negociatat e Kurtit me dy të dërguarit. Të këthemi të kënë negociatat. Ju qëfar prisni? Pres që të bënë propozimet të radhës. E gjithë kjo, dhe më thënë, është një loj ku palet përpichen të fitojnë teren. Kryeministri Kurti ka bërë levizit të tia. Rezultatet do të mbetet të shihen më vonë. Naturisht, nuk do të mund të neglizhohet fakti që policia Kosovë se zëtnon teritorin në veri, nuk do të mund të neglizhohet fakti se flamuri Kosovë tashma valon në veri pas 15 viteve. Kjo është një fakt i cili është shumë dhe më thënës, nuk e di përse njëzit nuk përduan të kuptojnë, ndoshta këtu në veri të Kosovës, të shqiptarët e verit, po dhe tu që ime ma afer në juk të qytetit të Mitrovicës, kjo kuptohet shumë praktikisht, ndjehet shumë më thell, dhe kjo realitet sigurisht që do të, si të them, do të reflektohet në rjedhën më të tjeshme të pisatimit. Falenderoj. Zoti Gashi, komendi ju a i fundit. Shigjetat e presionit duhet të drejtohet nga Serbia, sepse ne kësaj fatkeqësisht që kemi kriju një super minoritet që janë Serb, ne nuk mund ju apo ma tepër. Askun në ruzlin të kësor, një pakic 94% nuk ka të drejta më të mëdhaja se që kanë Serb. Serb paramenone vetëm që janë Serb, i kanë vendet e rezervuara në kuvendin e Republikës Kosovës, përveç Serb të tjirë që fitojnë edhe vendet të tjira kuvendin tonë. Ndoj që presion do të ketë, por jo që Kosova do të qoj për, në raport që të nënshkruhet diçka aqe damshme, sa një asociacion që Vučić që je përmen gjithë dit, dhe që do të përmen. Dërsa përsëri po thirëm në Zotin Kula që tha, diri sa bashkësia ndërkombëtare në krye me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, nuk i bën një presion madhështor që ta detyroj Serbinë që ta hejë teritorin e Republikës Kosovës nga kushtetuta e vetë, me siguri që ata nuk mund të nënshkruajnë marveshje qëfare ishin në ohër dhe marveshje të tjera se për i bje si pas tyre që për nënshkruajnë me vetë vetën. Mirë po, Vučić është një politikan i zhdërvjel duket edhe pse është pasu si Miloševićit dhe ju e pa që për shambu thotë që nuk mund të nënshkruajnë marveshje të tila me Kosovën sepse është brenda kushtetutës e Serbisë. Ndërsa gjithmonë thire që marveshje është e shkruar në vitin 2013, me Zotin Thaçi sa i përket asociacionin. Dhe thot, kur i bie mirë, a i nënshkruan, kur i bie kesh, a i thiret kushtetutën e Serbisë. Kështu që loja dhe të vazhdoj, por ne nuk duhet të dorëzohemi dhe të gjithë e tham, besoj që s'paku është për kufizimi em, edhe Zotin Abazë dhe të gjithë të tjirë, ne duhet veprojmë si kam, sepse po rezikomi si kam. Dhe nëse ne rezikomi si kam, atëre duhet të marim trurin e se cilit që kontribon në këtë situatë që kemi silë vetë vetën. Ne në këtë situatë nuk nësëllën nësë Frances, asë të tjerë për e sëllën vetë vetën. Faktikisht, qysh nga 12 qershori vitit në 1999,
dhe pastaj për si mos të vetë. Falenderoj zoti Gashi. E drejta ndërkombëtare solli një gjendje të tillë saqë ata që nënshkruan këtë asociacion ma nuk janë këtu po janë në Holandë. E qartë. Një moment fundit zoti Abazit, lutem. Tani unë asnjëherë nuk jam shumë këtë debatin për kombin shqiptar. Atë që dua t'ja them së zotit Spajiu është që e ndjek me kujdes ligjëratat e tij, është e drejtë atij të bëj ligjërata, por një gjë nuk duhet të harruar, që e para, i pari hap i armikut është shkputja, e mandej transformimi i identitetit. Shqiptarët e Novi Pazarit, edhe të Sanxhakut, sot nuk quhen më shqiptar, sepse fillimisht janë shkputur, e mandej janë transformuar. E njëjta gjë është edhe me shqiptarët e Greqisë, edhe e kuptoj plotësisht interpretimin e kombit si nocioni shtetit e etnisë në anën tjetër, por unë mendoj që është ky gabim fundamental, cilin kishin mja vërtetu në referendumin e parë shqiptarët e Kosovës, sepse se cili për tyre jeton edhe ngritët si shqiptar me identitet, me gjuhë, me kultur, dhe nuk duhet dorzuar për shkak të një dhuratet vogël historike të një kompromisi të Republikës Kosovës për iden e identitetit kombëtar. Kështu që mund të vazhdojmë këtë çështje, mund të ligjëroj edhe në universitete tjera, por shqiptarët në Ballkan duhet veprojnë si një trup, sepse ideja e Republikës Srpskës e ndërtuar me mbind gjenocid vazhdon të mbrojë identitetin serb në Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa ne në të drejtën tonë, duke korrektuar histori, gabimet historike, tentojmë të shkputemi edhe një herë, si copëzat tjera të cilat janë shkputur diku në histori, edhe sot nuk ekzistojnë më si pjesë e trungut shqiptar. Kështu që duhet kemi kujdes me idenë se çfarë duam prezentojmë e të korrektojmë përmbrënda proceseve politike që cenojnë identitetin ton si kombë. Kulla, komenti fundit. Se që jemi në shqiptarë të tregojnë arbreshët, kush ka kuriozitet mund të vijë me mua që i njoh mirë shumë. Dhe kemi shkuar bashkë. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë gjithëve.